Because Never say I'm never, I I'm never say I'm never. always Verizon's always gonna be. Sot e shikues të ndëruar me këto pleja të shpejt definitivisht ma pa mirazh si me lujt në Prishtinë këtu BNE, por një gabim i vogël, po e shohim është bërë drop të 4 aty prapa dhe tashmë vjen eliminimi i parë nga ana e kundërshtarit. Siko, GRAYHOUND me një kill ndaj Rigon. GRAYHOUND has seen the bomb, but Nico hasn't seen the bomb and doesn't realize that it's just there. If he goes up the stairs and everything Alistair në eliminim për Senerin, 3-2 situata në favor për Bad News Eagles. Dhe shohim dysha qek se flatro që po vrapojnë në mënyrë të shpejt në drejtim të bombës. Nuk kemi ndonjë flash, vetëm një pik direkt në kokën e Sikos nga Gjeks. 20 sekonda, na duhet bomba shumë më shpejt. Alistair që do të vrapoj në andër tashmë, ndëgjohet aty Alistair nga Genci, tentim nga ana e tij me këtë pikë të shpejt në andër. Por që tashmë Gjeks vetë se ka rrit futet në B-side. Po vjen edhe ndihma e flatros apo info nga ana e tij. Asgjë më shumë përsëri nga Ali Musteshja, vetëm një save. Dhe ndjekja Gencit. Por në palas tashmë do të kemi shumë shpejt një duel mes dy sniperistave Gjekse, Alistair. Sinopsi që po vazhdon në të njëjtën pozit, sikur se edhe Genci, pra në balkoni. Ka në info për Ali Musteshjan që përshëndetet nga flatro dhe 6-0 Bad News Eagles. Super loj, Devil Walk, i qet aty trejneri jon. E shojmë edhe njerë momentin ku arritëm me një poshtë të shpejt. Ishte dysha Rigon e Gjeks, me ato double eliminime. Në close range të shortit pastaj në default B-side dhe presioni i madh që erdhi edhe nga sinopsi prej B-Eps. Asma në Iko janë ekipa kundërshtare me vetëm një M4, kundërshtari Vexite. është ai cili posedon këtë armë. E kemi një full execute për në A-site, Rigon në hapje të lojës. Eliminohet kundërshtari Siko. INS në ticket, Vexite është për me një eliminim. Alistair që eliminohet nga Seneri. Rigon e Gjeks nuk kanë të ndalur të aty lojtar. I vetëm INS me një digël në duart e ti. Vjen një kill tjetër nga këtë djalosh, por Gjeks në momentin e duhur e tashmë që ka rrit këtë 13 killa Genci. E kemi pa një tjetër Genc që nga fillimi i 2023-ës për përmirësime stabil. Princesha jon, snipe jon i bukur. Rock solid fundamentals. Even Rigon just running it straight through ticket there just shows you what they're here to do in this series. Në shot komplet midi, pra nga GRAYHOUND, ekipa kundërshtare, po e shohim Alistair në pozitën e triple. Në fillu të friksohen paksa ekipa kundërshtare, e tashmë vjen edhe një lojë agresive nga dyshja INS dhe Siko.
Presin edhe një flash nga bashkëtari tyre Alistair, e shojmë, Rigon nuk ka fare info. Eliminot Rigon, një nade aty prej sinopsit. Shojmë Sinqja në hold, kupto tashmë dhe loja agresive kundërshtarit. Në anë tjetër ka arrit Senerit të futët prej connector, por nuk ka ndonjë kill nga ana e Senerit. 4-3 tashmë kjo situata, po 4-2 Alistair I vëmendshëm për eliminimin ndaj sinopsit. Flatro me një late game. Ka një trade aty të kundërshtari INS, por që Alistair me lojë agresive tashmë arrin atë eliminim ndaj Flatros dhe Gencit dhe fitohet raundi I parë nga Greyhound. There you go. That's some vintage Alistair form. Perfect positioning, playing that pivot position around the triple box and then a little underarm smoke and a B-hop on top of the bench. He's always been a player known for his mobility and his movement. It's going to take a lot more than that though for Greyhound. Big 3K from Alistair. They took a fair bit of gun damage in that round. Ka në kundërshtarve është pra Alistair. Sniperis shumë I mirë Alistair. Shojmë një tjetër duel përsëri për Rigonin që nuk arrin të gjej një entry. Ashmë Gjex I vëmendshëm për trade ndaj Rigonit. Eliminot INS, gjithçka e barabart. Kemi edhe bombën afër Senerit. Vazhdon qaza me një top gun smoke nga ona e top midit. Ende në hold janë ekipa jon pra shikues të nderuar. Ishja Alistair dhe Siko me lojë agresive, shumë shpejt. Kanë me pas edhe këtë info besoj. Tek pozita e rampës. Në palas vazhdon tjetë ende Flatro, në short kemi backside. E kjo për Senerin do tjetë një problem I madh. E shojmë, eliminon tashmë Sener nga backside. 2 molotova Gjex e Sinops, Flatro që ka arrit të eliminoj Alistair. E shojmë, Siko me një push prej T-spawn tashmë në top mid. Janë 2 lojtar, backside dhe Siko, në short është Lejaz. E Sinopsi dhe Gjex me nga një eliminim tjetër, I vetëm Lejaz. Gjex me një të timor, Sinopsi në trejt për të dhe. Pika 8 për Bad News Eagles. Nuk tërsot aty. They will walk medium. Vazhdojnë me ndjek këtë plus të madh që po na përcjell prej fillimit të mirazhit. Përfundon pra dhe raundi I 9. Tashmë në raundin e 10 jemi. Është Alistair me një jump të shpejt në railings të shortit e Gjex. Nuk e di se çka po ndodh me Gencin, 16 killa. I pandalshëm është Gjex. Si po shihet e ka vendos me fitu vet këtë farë turnirin në Melbourne të Australisë Genci. Hapët offside nga Sinops e Flatro. Në anën tjetër kemi edhe Rigon me një lojë shumë të qetë. Behind boxes të top mid. Vazhdo tjetë Rigon. Shonë edhe smokat për në jungle e në connector. Alistair tasmë në eliminim të Rigonit. E shojmë Flatro me këtë one way pozicion. Një spray nga INS, lojtari I shortit. E Flatro arrin eliminimin ndaj Alistair. Shojmë nuk ka fare info, INS për Flatron dhe double kill I shpejt I Flatros. 4-2 tashmë kjo situat për ekipën thonë. E dyshja backside Siko në pozitën e Cities. Eliminot Sener, 3-1 situata, I vetëm Siko. E shojmë, një tjetër trade. Është I vetëm Flatro në pozitën e stersit atë shpotën për pak Flatro dhe pika 9 për Shqiponia tona shikus të ndëruar. Ja, do të kemi një half time me rezultat të thellë nga BNE apo jo e shojmë.
Se qka do të sjellin sonte ekipa jon. Momenti pra kur Flatro realizoi këtë triple kill në mënyrë shumë të mirë. Ishte edhe ai play prej one way smoke it në pozitën e konektorit. Gjex shumë afër në short. Vjen kjo info nga Flatro për dyshën e Greyhound. Nuk ka fare info për Gjex, vetëm një trade. Shpoton aty kundërshtari INS. Eliminohet vetëm Siko. E tash po Seneri që ka rritë të bëj këtë eliminim të shpejt në Alistair. Shka po ndodh 3-3, gjithë shka barabartë. Si nopsi aty menja. Pik në mes pozitës. Në afërsi të ropës baba qazim nuk ka të ndalur. Triple kill nga Seneri dhe Dima Gjex. Fillon ajo loja futbol në gollat vogla këtu nga BNE Eagles. E pa besueshme kjo çka po ndodh. 4-3, 5-3. Nuk po vetën letrat nga BNE. 10-1, një rezultat i pa parashikueshëm shikues të nderuar. Time out. Tek kundërshtarët Greyhound. Shka po ndodh me ekipën nga Australia sonte? Nuk e kanë tërmend të ndolen. Shqiponjat aty. E shojmë atë njëre momentin kur ishim në 5-3 situat, një trade against pastaj hopja e sajtit nga Seneri. Qfar play nga qaza, qfar play bukur nga qaza jon. E shojmë pra dhe disponimin e ti në nivel Sener 1. E tash po një halt by prej Greyhound. Double scouts play nga ona e tyre. Është Leaz në hold prej track position. Backside, right side, backside. Pasilitari ti. E në anën tjetër vetëm INS në hold të midit. Seneri dhe Gjex, sigur se më herët në offside, tashmë në BEPS, dyshja jon e BNE-s. Kemi një molotov në drejtim të konektorit, sinopsi që vazhdon. Hapë lojën për BNE-n, eliminohet Alistair. Leazi vetëm që po shëndron në këtë pozicion. A do të kemi rrezik për ekipën tonë. Eliminim tjetër nga backside tashmë në Gitsin. Por që sinopsi nuk ndalit, ka dhe një eliminim tjetër Seneri në Sikon. 2 lojtarë ende gjallë në B-side nga Greyhound. Tjetër kill nga backside. Rigon i vëmendshëm. Rigon! Mbot BNE edhe në këtë round. 11-1. Vetëm 3 raunde jemi larg për përfundimin e pjesës së parë. Gjithçka në anën e djemve tanë. Jo e shojmë mos t'i bim në mësysh, po definitivisht një super parasitje dhe thëresje prapa e Ali Musteqës nga konektori. Hedhen ca neda në mënyrë shumë të shpejt. Kuptohet I play për kundërshtarin nga BNE-ja. Atëm në hold janë ekipa jon, po e shojmë sinopsi si gjithmonë në BEPS. Jam Flatro dhe Seneri. Që patën edhe pozitën e top midit. E shojmë Siko me AVP tashmë, double AVP. Play nga ana ekipës kundërshtare. Siko nuk ka fare info për Rigonin, ka arrit të futet Rigon. Full blind Alistair. E shojmë Rigon aty. Po shkepën e të shotat në mënyrë të shpejt.
I blokon mausi. Ali Bobës këtu flutur o kokati. Sener one. Sener. Çka po ndodh me Greyhound? Bëne në të gjitha pozitat e mapës Mirage e këtu me drejt shumë shpejt. Një piknishin se po këtën rota edhe për kundërshtarin tjetër vleas. Po këtën rota e mausit në stilin qyqek. Fëryn flat aty, 30 dora, 30 tavolina, 30 komplet sala, ka hi tuponi, po ashtu dhe defi. Luj Qishek, ekipa Greyhound nga Australia. Bad News Eagles nuk kanë të dalur shikos të ndëruar. 12 me 1. Rigon man, o zot, qka po ndodh more? Qka po ndodh more Benaf në të gjitha pozitat e mapës, flatrën në ljaz. 4-2 tashmë situata në mënyrë shumë të shpejt. E pa besueshme kjo. Siko dhe Alistair në hol të Pjepsit. E shumë ofër tyre vazhdo tjetë sinopsi. Alistair dhe Siko që po tentojnë bëjnë ja sej, por kjo është fatale për ekipën e tyre. 13 me 1. Vetëm një round jemi larkë shikus të ndëruar. Vetëm një round për fundan pjesa, por 2 roundin në City. Shumë shpejt me pulat e Petritit apo me pulat e Infernos. And this is the kind of play where it's like, give us the reason to stop doing this, just so we can change gear, and they do have more than one. Very strong start from them. Oj, agresive, përsëri nga kundërtari jonë Siko. Po që përshiet, paka shumë ka hup edhe vetë besimit e Greyhound. Eliminohet Seneri, por është një trade i shpejt nga Rigon. Kemi tashma dhe Rigonin në loj shpi. Rigon, gjithë shka në anën e ti. Eliminohet edhe main AVP-ja Alistair tashma nga Rigon. INS, Liaz dhe Vexite, treshja prej Cities me një tentim për i tek. Flatro me këtë super spray. Double eliminim nga Flatro, Vexite me një tentim. Vazhdo në ekipa kundërtare Greyhound. Kemi edhe një nade të kundërtari Vexite, 14 me një shikus të ndëruar. Do të rikthemi në pjesën e dytë pas një pauze të shkurtër. Rrini me ne sepse sonte po shojmë një termin tek fusha e Princit, apo si thojnë vëllezërit ton nga Tirana, Calceto.
pozitën e ëndër. Spots out Vexite. 1 damage exactly with the dualies. Anën tjetër, Greyhound ka vendos Greyhound in the mid round. për Like një they want to be going for this B side. execute Couple of members over there. por në for B-side. Their rotations are still pretty honest. Përgatiten Only 2 CGs tashmë to me defend një it. smoke. Lëshon edhe fleshat. Rigon në hold së bashku me Senerin. Vazhdon ky ekzekutim. Eliminohet Seneri. Rigon aty. Ende në hold për ekipën e tij. Si ko i sakt në goditjen tjetër ndaj Getset. Sinopsi që po tenton ta gjejë edhe killin në default. Sinopsi tashmë që realizon këtë kill dhe vjen ndihma e flatrës me Beretas. 2 me 1 situata. Allisteri i fundit dhe arrihet eliminimi ndaj snajperistit të fund. 15 me 1 shikues të nderuar. Tashmë fitohet edhe pika e barazimit apo me point nga BNE të sheshura pa fund. And I don't blame them. BNE have absolutely demoralized them in the first half. Vetëm edhe një round jemi larg fitores në mapën e parë. Sonte pra në Mirage. That bench player peaking, as you mentioned. Maybe a key swing point towards the end in that pistol. Well, the bench player is the key. Një parashitje fenomenale nga Bad News Eagles. Definitivisht sonte është e pabesueshme kjo çka po shohim. Continuing the disrespect. Tre lojtarë në A Palace, do të bëhet një play shpejt për në offside, I vetëm është Sinopsi, Rigon me një eliminim, Sinopsi aty, vjen me një info, flatro në ndim për të, eliminohet INS, e shojmë, flatrojon, GG shikus të ndëruar, përfundon mapa e parë në mënyrë shumë të shpejt, do t'jemi në mapën e dytë, map pick, nga ekipa kundërstare pro Greyhound, mos të harrojmë, ekipa nga Australia, 26 World Ranking. Nuk duhet të lëshojmë full focus. Të vazhdojmë edhe në mapën e dytë Inferno. Shemi pas një pushimi të shkurt, shikues të nderuar. Faleminderit edhe një herë gjithë për supportin, donatat, subscribe. Rrini me ne, mos u largoni. Let's not beat around the bush, right? That was abhorrent. That was an absolute disaster class from Greyhound. From the start to the finish, there was nothing redeeming, nothing that was even remotely positive about the Counter-Strike they just played there. They need a completely different performance heading in towards map number 2 because that was just brutal to watch. That's got to be the most dominant map I've ever seen. Right up there. I mean, in terms of, it wasn't just the scoreline, it wasn't just the frags, it was the style of Counter-Strike from Bad News Eagles. I think they might have heard me in the pre-game segment. Balls to the wall, get aggressive, get up in their face. You are more individually skilled players, and they are under big pressure being on home turf, knowing this is a huge opportunity. Bad News Eagles just did them an absolute number. I do not envy being Greyhound in this gap between the maps now. I mean, the board tells the story there, right? And we were wondering, you know, which Bad News Eagles are we getting coming in? We've had a little bit of inconsistency, a bit of a wobble. I'd say they're dialed in. I'd say they're a little dialed in here. They're looking pretty damn good, right? And there was just moments where you just look at the kind of the raw confidence of BNE. Even the individuals that are usually actually a little bit on the quiet side, Senery, for example, not exactly the most prominent fragger in this individual team, but my God, was he so confident. Yeah, like you said, they were just balls towards Counter-Strike, very aggressive, in the face, and Greyhound just did not know how to keep them at bay. And I think that last round as well is pretty indicative, right? Because it's a 5v3, and then they just immediately lose it. And we saw so many of those situations where Greyhound get themselves an advantage, get themselves an edge, and then there's just never any doubt that Bad News Eagles are still going to find a way to win it. They're just immediately right back in, reclaiming those frags. Frankly, I think my jacket is pretty descriptive of where Greyhound find themselves right now, because they are at the bottom of the murky depths, and they need to find their way back out. But this man, he sunk them. I'm talking, of course, about GXX. Yeah, well, I think multiple players had huge performances, but GXX on the rifle or the AWP, there were situations where the rerouting or it's got a little bit funky. It's the style of Counter-Strike Bad News Eagles plays, and despite being in awkward positions, GXX was absolute money. Didn't miss a shot really the entire map,
and he was so confident just to get into forward positions, get up in the kind of the nest of these Greyhound players, and just cause absolute maximum disruption. And one of the things as well for Greyhound is, you know, they rely heavily on people like Alistair or like Vex or Inns really making an opening setting early in towards rounds. Like, they have to find an opening kill or they don't really find the confidence. Alistair can do anything. GXX was just destroying it. Well, we'll see if the faith is still there in the arena. We've got Conky standing by in the crowd for a check-in. Absolutely. Now, of course, when you come down here into Margaret Court Arena, you got to find some the fellow Aussie casters, right? I got Matza here, and mate, look, it was a pretty tough one there, right? We've all been there, queuing up 4 a.m., and then all of a sudden 5 ranked demons just absolutely shit on you, and that's what's happened right here, right? Do you think the boys have got what it takes to bring it back? Yes, I think that they're going to bring it back. That was just a warm-up map. They'll bring it back hard and strong in map 2. Absolutely. There you go. You hear it? And the event so far, right? Day number 3. You've been here all 3 days so far, I'm pretty sure. What's it been like? Absolutely fantastic. It's been awesome to be at DreamHack, and even if you're watching at home, it's really great to have everyone be a part of the whole experience. Absolutely. Well, let's hear it one more time for map number 2. Inferno's coming up next. Aussie, Aussie, Aussie! Back to you guys. The fans have certainly been getting the whole experience here. Mostly the experience so far today has been heartbreak, but there's still time. There's time for recovery. There's time for them to find their form, and we're headed to much more comfortable territory as we get towards map 2 here, fellas. Yeah, absolutely. I mean, Inferno is home turf for Greyhound. It's also up there, though, for Bad News Eagles, and I think Inns, this might be the most difficult 20 minutes of his career. Getting this team back focused in such a massive game, trying to play through this, trying to win on home soil. He's got a cool sensation. He's got to honestly be probably the best player on the server to turn this around. He's the best player on this team. He's a talisman. He's always in the most important position. He has to call around himself. Inns, the pressure on that man's shoulders is astronomical right now. And here's where they're going to be missing the presence of a coach, right? When they removed Kingfisher, they haven't replaced that role, and this is where you can use that cool voice, that 6th person outside of the server who wasn't in there getting absolutely dominated, who has a little bit of perspective to hit them with the mental reset. And, well, I mean, with absolutely dominated, who has a little bit of perspective to hit them with the mental reset. And, well, I mean, without that, it's going to have to be Inns. Yeah, and you saw at one point, right? You know, I think it was about 12-1, and then finally we're seeing a pause come through. But it's too little, too late, right? The game was already gone. There was just no way back into it. They need someone to really kind of turn the mental around. We're talking about kind of morale in the camp, and it's going to be an absolute astronomical low right now. So we're looking at the kind of the likes of Inns to have a bit of mental resilience and be able to kind of really ready up the boys and get them in towards Inferno. They need to come out flying out the gate. If they don't, they're just going to get battered again. Now, one of the things that they have said in the pre-interviews in the content is that they play the Australian way. They banter the Australian way as well, and I think they need a healthy dose of humor to overcome that one. But if there were ever a group that could do it, it would be the Aussies. To just take that loss in stride and move back in refreshed and reset here, Alan. I'd hope so. Actually, kind of thinking about it, Liaz has to be a big person right in this moment. He is someone that has played deep in massive international tournaments. He has been in similar positions, I'm sure, in the past, where they've just got absolutely dumpstered on the first map, and they've just got to turn it around. So Liaz is one of probably, well, certainly the most experienced player on this lineup by a long shot, and he needs to rally the boys. I'm not sure he's necessarily that sort of person normally, but in this sort of moment, you have to step up, and you know, you don't have to be the in-game leader to be a leader. Everybody on the team at times has to be the leader, and someone has in the void of a coach. And in terms of they probably don't have the deepest, you know, management even around the team, just by their organizational scenario. Somebody has to step in and say, that map didn't happen. That map didn't happen. They were unlikely to win Mirage anyway, but you just got to zone out. It's got to be deleted from your memory. Absolute amnesia. Just forget about it and play now Inferno as if it's a best of one and your lives are on the line. Well, the margin for error is gone now, but that would just make the storyline even sweeter if they could run it back. Will the Greyhounds survive, or will the Bad News Eagles fly right into the final? We'll find out after this. Wear your passion. Share your passion. Wherever, whenever. Gaming is a lifestyle.
Get your merch at shop.eslgaming.com. So you say you got a new one. I know that you're trying to believe that you can fake a whole scenario just to make me jealous. Your shadow keeps stalking, and we should stop talking. But we got that special something. Say it like you mean it, I won't fake it and believe it when I see it. But for now, I just be breathing, doing nothing. I won't give in if you won't make a move right now. Oh, why do we go 360? You're hesitating, now it's busy. You know we always can go easy. Won't you let me know? Why do we go 360? You're hesitating, now it's busy. You know we always can go easy. You should let me know. Oh, I'ma be clear now. Patience is really not my key, but if you play your cards right, I might just think about it twice. Yeah. Say it like you mean it, I won't fake it and believe it when I see it. But for now, I just be breathing, doing nothing. I won't give in if you won't make a move right now. Oh, why do we go 360? You're hesitating, now it's busy. You know we always can go easy. Won't you let me know? Why do we go 360? For one team, it's a fantastic start. For the other, the series starts now. Flash in the pan was the Mirage. Almost all the rounds going away with Bad News Eagles, but now we'll have a much more competitive affair as we head towards Inferno. Yeah, have been issues in the past on Mirage with consistency for Greyhound, even taking a 5-16 defeat against Vertex last year. It's been a bit of a shaky one for them, so hopefully they can shake off the rust heading into their most played map, their comfort territory of Inferno. Saw some bright spots, some bright sparks, some brief ones, but bright ones for Greyhound on Mirage. But again, I think they always had to win it in 3, and it will begin here. At least didn't exert themselves too much on the first map. Plenty of energy to convert the reverse sweep. Compared to what we saw from EG yesterday, once they got to the third map, they were absolutely spent. Multiple overtimes in the first 2. Can be quite difficult to make your way through that many rounds of Counter-Strike in a single day. And regardless of who wins this, it's going to be a long road to the grand final, playing 3 maps in a single day. Yeah, I don't think I'll be too concerned with how Mirage went. Got to set your expectations correctly, so shouldn't be too much of a surprise for them. As long as you picture the match starting here, it'll be of no concern the fashion in which they lost that one. All about Rikthehemi në mapën e dytë Inferno. Siç e cakëm edhe më herët në fillim të këtij best of 3-shi, një map me statistik. Renditje e dytë nga ekipa kundërshtare Greyhound me një përqindje të fitores 72. They have to be successful here. E shohim, a do ta përmbyll ekipa jon Bad News Eagles me 2-0. Apo shka do të ndodh deri në fund. Flatro me vetëm një pik në pozitën e midit. Nuk arriti që të vazhdonte më tutje për në boiler.
working their way into the game at their own Shohim, pace. janë vetëm 3 lojtarë në banana nga kundërshtarët Greyhound, që po afron tek pozita e kerrit në B, por që tashmë po e shohim një tërheqje prapa të tyre. Ndryshum mendje ai gjelli i kundërshtarë. Shkojnë me një full execute, 3 lojtarë në mes dhe 2 të tjerë në apps. Eriko tashmë në hapje të roundit për ekipën tonë. Eliminot backside, flatron Elias. Pusht tjetër nga senere me Beretas. I vetëm Siko. Ka një eliminim kundërtari on Siko, që tenton por Erikon e tregon vendin e kundërshtarëve. Për sëri win në pistol round nga Bad News Eagles, sikur se edhe në Mirage më falni më herët. Gjithçka po shkon është edhe më mirë se që duhet për djemton. Nuk është e lehtë, jo duke lujt pra edhe njerë kundër ekipës më të mirë që ka Australia. Vetëm në Glocks, tashmë kundërshtarët full Iko. Kjo round He is proving to be a big problem as well. Atro në eliminim për Sikon. Tashmë vjen edhe Gjax me këtë push, por vjen edhe ndihma e Rikon dhe Senerit aty. 2-0 në mënyrë shumë të shpejt. Po ndëgjon edhe komentatorët e ESL-it, nuk ka fare respekt këtu. E kemi për ngut. Por që na duhet kjo playstyle, sepse janë vendas gjithë tifoz në atë sol. Po shihet që 40 minuta heshtje, sepse për Greyhound ka qenë vetëm një round në këtë best of trash deri më tash. Excite i vetëm në boiler position. Vjen edhe ndihma e Leaz. Kemi 2 lojtarë në APs. E shohim tashmë, kemi edhe fokusin e kamerës të kjo dyshe prapa atyre që qëndron Siko në afërsi të midit. I vetëm është INS në pozitën e bananas. Boost për sinopsin me këtë UMP. Sari me gjithë. Pak të një double kill, do t'kemi një ekonomi shumë të mirë të mbledhur nga sinopsi që po zhvillot tashmë ky aksion. 3 lojtarë në midh dhe Leazi vetëm në boiler. Kemi një eliminim apo double në drejtim të djemve. E GX me një plum 2 veta Seneri. Nuk kam fare info për qazën. 40 sekonda, Siko që tashmë është në moto position Siko. Seneri ka rrit të ketë info për kundërshtarin. Shumë bukur kjo play nga Seneri. Tërheqje prapa e tij. Kemi edhe ndihmën e Rigonit që po lëshon dal nga dal në library position Rigon. 20 sekonda, afrohet bomba në site. INS, default position. Një one tap në Rigonin nga INS. Endem bat Seneri nga Siko. Seneri aty me vetëm nga një dink në kokën e kundërshtarëve. Fitohet tashmë dhe raundi i parë për ekipën Greyhound. Ishte pra momenti kur Gjax timing arriti një double kill me AVP, që në fund e pam kundërshtarin INS në mënyrë shumë të shpejt arriti edhe eliminimin e Rigonit. Na lejoj të shkojmë deri në fund për një retake nga dyshja Sener e Rigon. Tjetër lojë po zhvillohet nga Greyhound. Ashtë me 3 lojtarë në afërsi të bananas. Ashtë edhe bomba në atë pozicion. Po vazhdojnë të bëjnë vetëm hold. Ekipa kundërshtare Alistair, Siko dhe INS.
Drejtari i Bananas, që do t'jetë në Inferno, në T-side. Shot një Molotov në Rigon, i pa fat Rigoni. Nuk arrin të ndalat Molotov Rigon. That molly didn't bloom far enough, unfortunately. And BNE, man disadvantage now. No utility to rely on. They're going to have to get it done the old-fashioned way. Në kundërshtarin INS, i vetëm senere në hold për në B-side. Inns was showing presence over towards that B bomb side, but instantly Sinopsi në pozitën e longët. Ato të kemi një bait. Vazhdon Sinqa, kërkon një eliminim, nuk arrin të gjejat kill. Bëhet clear edhe Flatro. Gjithçka në anën e Greyhound që po e vazhdojnë këtë strategji deri në fund për në B-side. E shohim INS ende në hold. Seneri po vjen me një info prej Gencit që nuk ka lëvizje në asaj, tashmë eliminohet edhe Seneri nga Alistair. Anti bombës për Greyhound, i vetëm Jax me një Deagle. Ishim shumë afër që të mbahemi edhe pak në këtë round, e pam edhe pozitën e sinopsit. E Flatros në atë moment ishte pak sa vonë, sepse kundërshtarët vetë se kishin arrit me u fut në top mid dhe në atë close range. Probleme me bu ndonjë damage prej M4-it, kjo ishte pra momente eliminua dysha jon Sinops dhe Flatro. Dangerous opponent though, but if they can keep Bad News Eagle broke on their CT side, that might be half the task done. That timeout for BNE. They've got no money to work with at all. Only 2.4 në Inferno. That once again, similar to the last round that we saw in round number 4, they're going to have to play a M4-centric buy with pretty limited utility unless they want to go down to MP9s or Ndoshta vazhdojmë bëjmë një lojë më pasive. Sa në ato 2 roundet e kaluara me atë boost për Sinqen. Shadow position i Flatros në short. E po ashtu edhe Genci. Me një IK round për djemt. Është një stack në mid nga Bad News Eagles. Dhe me këtë flash pick, double kill nga Siko. Liaz në anën tjetër që po kërkon eliminimin e Sinopsit e tashmë realizohet ky kill. Është një kill në drejtim tek Sinqa. Triple kill edhe nga Siko. I vetëm Seneri në half HP. Temi mirë nga qaza jon, por që ishte vetëm një iko, shikos të ndëruar. Tashmë është koha të rikthemi me këtë full buy, besoj. AWP out on Alistair, and he's got a front spawn as well, so interested to see his movements. Could go for a quicker one up Banana if he wants to chance his hand. Kemi arrit me pa nga ekipa kundërshtare Greyhound në shumicën e roundeve me lojtë e kaluara. Kanë vazhdu me një strategji default dhe pastaj me full ekzekutime në drejtim të offside-it dhe po ashtu me B-split. Closing in on the half wall, we're going to see a big fight here. Alistair që nuk ndalet. That's a great answer from Alistair though, through the wall. Është kuptuar ndoshta edhe kjo loja e Rigonit. Holding the angle, Rigon. Oh, he's not expecting that. Boostin që e kërkon vazhdimisht për lehtësimin e një piki për Banana Rigon. Eliminot Seneri në këtë wallbang nga Alistair. Shumë tashme edhe një rotate të Rigonit, të litar në asaj, 2 të tjerë në bë. Ekipa kundërshtare të tentojnë për një B-split, sepse po shije në minimap.
Alistair dhe INS, dysha vetë se kanë arrit afrohen pozitën e bananas, rikthehen prapa dhe backside dhe Siko, 4 lojtar në banana, lark play në AEPS prej Leaz. GX dhe flatro në hold, e shojmë, vazhdon ky execute, Rigon në City, flatrojon, eliminimi shpejt në backside. Tentim nga Rigon, por i vëmendshëm aty Alistair që eliminon tashmë dhe Getsin. Sinopsi 1-2, 10 sekonda të mbetura, Alistair në plan të bombës. Vazhdon Sinqa. Në një vërapim Sinopsi këto, një tentim nga ana e tij. 4-2, Greyhound. Gonna break the CT money yet again. They are outputting the same level of pain that BNE were doing on their Mirage T side. Just constantly keeping that CT Momente pra kur u eliminua dhe Senere. I think that had to be multiple connections because I don't think that the HEs were actually thrown towards half all that time. Tentim për ndim të Rigonit. I'm assuming Nice try. 4 pikë tashmë për ekipën kundërshtare Greyhound. Half by now for BNE. Vetëm një smoke nga Bad News Eagles në banana, Rigon shumë bukur. Arrit eliminimin ndaj kundërshtarit Leaz. Kemi edhe këtë AK në duart e Rigonit. E njëjta strategji sikur se më herë shikues të ndëruar. Nga Greyhound, vetëm në hold për në banana. Trade Alistair në Seneren. Sinopsi që ka arrit afrohet pozita e wallet në banana. Sinqa tjetër flatro dhe Gjex loje qet nga këta dy lojtarë. Në mënyrë shumë të qetë vazhdojnë bëjnë hold. Flatro në long e Gjex në balkoni të Epsit. Jiggle ping nga flatro ka info tashmë për kundërshtarët. Është kuptuar ky play nga flatro për Greyhound. Sinopsi që ka arrit bëj push prapa tyre. Flatro një duel mes tij dhe INS. Tentim i flatros që tërhiqet prapa, eliminohet nga backside flatro. 10 sekonda të mbetura backside. Shpoton nga Genci. E tashmë Sinopsi i sakt me këtë goditje Sinqa. INS në close range të shortit. Eliminohet Sinopsi. I vetëm Gjex. A do të arri të gjej këtë klash Genci. Alistair në pozitën e defaultit. Vetëm 7 HP për Gencin. Alistair në fund eliminon Gjex, pika e 5. Tashmë për Greyhound. This is where they'll encounter the most difficult one of all. The full buy going to come through for BNE. I'd imagine GXX back on the Nuk besoj që do të kenë ndryshime nga ky play në T-side nga Greyhound sepse kemi siç e ceka edhe më herët në lojtë e kaluara të australianëve. So BNE have enough utility to Ishte be able to actually e run njëjta the map taktik. control protocols in the early to mid round as opposed to that last gun round they were putting together. They've maxed out the Bad News Eagles tashmë po vjen me krejtësisht tjetër strategji. 4 lojtar kemi në pisa shikues të ndëruar. Gjex që shpotoi nga ato nejda në 40 HP Genci. E po vjen me këtë rotate. Ishte e menduar ndoshta për një rush play nga BNE-a në drejtim të kundërshtarëve për atë arsye. May go for a quicker one towards the A side of the map. Me dhe ndihmën Seem aware of në that. fillim Already starting to rotate over towards that A side of the map with 3 players. nga ai setup me 4 lojtar e backside shumë afër Sinopsit. E shojmë Siko backside Leaz, pop flash për AEPS. Sinopsi aty, një tentim tjetër që nuk arrin të gjejë një eliminim. Tashmë e vështirë kjo edhe për flatrën sepse në të dyja anët ekipa kundërshtare vazhdojnë me lojë agresive. E nuk arriti as flatro të përqendrohet në një pozitë e vështirë ishte ajo. Do të kemi një save shikues të ndëruar për Bad News Eagles, po shihet tashmë ekipa jon. Në ramp kemi Gencin Rigon në AEPS e GX. Eliminon tashmë kundërshtarin INS. Rigon në Sikon. Do të kemi një play për në round. E shojmë Rigon
Nuk ka info për Lians këtu Rigon. Eliminim nga kundërshtari prej pozitës së pitit. Tashmë nuk ka dhe shumë kohë. Do t'jetë pika as you can. për Greyhound. No need to chase T money at this point. Alistair's got $12,000 before the round win bonus comes in. Është pika e 6. Money by winning rounds the way things are going for Greyhound in this first half. This is where BNE, though, maxing out the lost bonus, can continue putting gun rounds together. 2 rifles dropped over. Probably someone has to go down to an MP9 or a Fundon edhe Sipas, raundi but that 8, doesn't seem to tactical trouble pause BNE tjetër too për much Bad most of News the time. Eagles. Sense an area in on the MP9, maybe some banana aggression. Harp setup, perhaps. Timeout here diçka e for re. BNE. It's night and day between the first and Inferno. the second map, and they need to Kemi rectify probleme, that. sidomos në City Side. Kemi pa dhe ndeshjen kundër Air Atom për ekipës kineze. Se edhe çka ndodhi në mapën Inferno. Pa ka shumë ky problem, po vazhdon të na përcjell. We're gonna actually half buy. Interesting. I mean, often 3 guns up is kind of the pass mark, and especially without the incentive of being able to actually reset that T-side economy. I can see tashmë the gjithçka decision është making live. from BNE. They're in this for the long game. Po në raundin e 9. All you need is an AWP on the CT side of Inferno. That is the minimum requirement. Minimum order quantity is 1 big green gun. Triple setup And është there's always a chance GX. for success. Rigon dhe Senere. Like that. Që tentuan 2 wall bangs nga GX, po në anën tjetër kemi Alistair continues to be dangerous. edhe një kundërpërgjigje GX nga returning kundërtari fire, though, against Alistair. some of these low players, the two shohim men sit Gence inside of the smoke on the low në këtë HP. pozitë shumë të mirë. A do të kemi një entry kill të Those shpejt nga weapons are made GX apo jo? all the more dangerous by that grenade. Vexai and Inns will be feeling very nervous in a round such as this. Backside It's dhe got so much INS util though for an execute here. vetëm në hold janë Greyhound. E në anën tjetër është Just vetëm GXS Genci all alone on this site by himself. në The flush pasajt. coverage needs to Nëse be do të immaculate lëshohen në from rush Greyhound, play they're gonna be Greyhound, dropping atëherë members on ky the way on in. do të jetë Utility një problem overturns shumë i back madh from Liaz. Liaz is për entertaining. ekipën tonë. Got the cocktail sticks and the small sausages out for the boys at top mid. E vjen ky call edhe nga Genci tashmë. Vjen ky call nga GX për ndihmë. On this B bomb site as they all start to come in. GX nuk arrit të gjejë ndonjë eliminim. Alistair shpoton nga Sinopsi. Vazhdon Sinqja në ndjekje për kundërshtarët. Tentim tjetër në Sikon. Sikon në double kill. Flatro penetrate. 4 lojtar në B-side tashmë nga Greyhound. Tentim nga Liaz, por që të rishet prapa ishte një pikë i shpejt prej Senerit. But BNE won't realize how much opportunity there is. Shojmë Flatro me një MP9. They can make this expensive for Greyhound. They can make them die on the bomb site at the very least, and that would alleviate some INS pressure. tashmë Starting to peak me now. double AVP players dhe ekipa kundërshtare. They can still Double make kill this nga expensive INS. for Fitot edhe pika Inns 7. delivers too, and Greyhound Prej delivers Greyhound another round to the raucous crowd. vazhdojnë duke fituar këto raunde një nga një pa ja hushur fare ekipa e Australis Greyhound. E shojmë edhe në këtë moment pra INS me change Little weapon defense prej from Pillar there. Gencit. Inns using GXS's own position earlier in the round. Full buyout now for Raundi BNE. 10. Aggression Kemi një down rush banana play right from the këtu get-go, edhe në and mid edhe në banana. Frags going right Jo left. që po na sjell tashmë diçka krejtësisht ndryshe. Double kill i shpejt i Gencit Sinopsi në eliminim tjetër te kundërshtari Siko. For Bad News Eagles, it's been a quiet start to Inferno for them, Në holder GX but this will certainly help again. No I shortage of vetëm money for Greyhound, Liaz. and Liaz A do t'jetë Flatra i cili eliminon këtë lojtar. make it quite pricey for Bad News Eagles, and that would be something. Kill i shpejt nga Liaz në Flatron. The bomb's 3 been minut lost for tashmë now. situata në He could be in a number of different places. Flashbang towards favorin mid, e Bad I News think Eagles. GXX has the Liaz që information po e as to- vazhdon rrugën në outside Yeah, Liaz tashmë. might be with that. Shumë rikthehet prapa, kërkon një pikë nga On the Genci clock. Liaz. The GXX is unsure as Tjetër well. Sener dhe Sinops janë në Liaz hold të needs to find as many bombas. kills as possible here. është vetëm But Seneri he thinks që that the peak qëndron në comes lloj through, but shtëpi. it's a long walk for GXX. How patient will GX he në be? fund me këtë pikë dhe triple kill nga Genci. Standing there, he's anticipating the peak from jungle side, but Play. can never quite get the timing right. And even just 1 or 2 extra Shumë, picks shumë, from shumë Liaz mirë. do actually make a difference in that kind of Edhe nga situation. GX. E pam në Even if he atë doesn't pikë prej complete a midit. 1-on-4, Ja pra momente every gun taken eliminohet away makes a fillimisht difference. Alistair, pastaj
Vexajt from GXX në there. pozitën e Meksikos e në fund edhe kundërshtarit Shooting out Lias. top middle with full confidence as the rifle is sent straight down banana in middle. BNE, maybe that's what they needed. Mix in a bit more aggression. Let's try it E again. tashmë here. flatro me një tjetër push Bad News Eagles. E shojmë, flatro jon. Nuk ka mo një respekt ndaj kundërshtarëve Greyhound. Sinopsi vjen me një info. Është kundërshtari Siko, ai cili po qëndron në pozitën e Wallet, eliminim nga Sinqa, por vjen me një trade i shpejt nga Alistair. Gjithçka barabar shikues të ndruar, 3 kundër 3. Alistair në pritje për Senerin poshtu. E shojmë, ju Molotovi edhën në sandbags position. Seneri që do të vazhdoj të bëj pik. Alistair, por shëndetet nga Qaza. Është për drop edhe C4 në banana. Një ndim nga GX Fallen Flashes. Blokohet me double smoke apo jo. A GX i shpejt në këto pika të një pasnjëshëm Geci. Eliminot edhe Liaz i vetëm Vexajt. Kundërshtari jon që ka rrit në një timing të futët prej lungut e tashmë në city position Vexajt. Por normalisht GX i vëmendshëm por këtë play të pritur tashmë nga Vexajt. Një tag nga GX. A do të kemi eliminim? E shojmë. Genci vetëm një jiggle pick dhe në fund Isak. Kusht tjetër pos Pukuroshi jon. 100%. Princesha jon GX. Simpatik i bënes. Ja pra dhe njëre momenti i pushit nga flatro, pastaj ai kill tjetër nga Sinopsi dhe Seneri me një super play. Sepse pas eliminimit ndaj Alistair e pom që u bo dhe drop C4 nga ekipa kundërshtare Greyhound. Default play përsëri nga Greyhound. Por që në mënyrë shumë të shpejt lëshot edhe banana. Po vinë me një reagim tjetër, por në offside tashmë Greyhound. Lëshon edhe Molotova në drejtim të shortit. 2 lojtarë në mid, 2 të tjerë në AEPS. Një smoke për blokim të EPS-it. GX me një tentim. Është flatro që nuk po largohet nga Genci. E tashmë Alistair në afërsi të smoke-it, por GX dhe flatro me nga një mid shot. Është Siko me një double kill. INS në Senerin i vetëm Rigon me AVP. Do të kemi një save prej Rigonit. Çfarë fati këtu për Gencin. E potë se si shpëtoj aty kundërshtari Alistair. Ishte në moment shumë të mirë GX. Ashtu edhe flatro i përgatitur që të bëj pik. Në momentin e dur, e kjo nuk u lejua pas atimit shoti nga kundërshtari jon Siko, që realizoj një double kill shumë të shpejt. E po e shojmë tashmë edhe pikën e 8 për ekipën kundërshtare Greyhound. Një kill për Rigoni në këtë round. 8-4 then, again, that was an important round for Greyhound to survive and to win with their numbers up, get some more money in the bank. Couple of missed shots from BNE that round. Që e mira e krejt kësaj është nga roundin tjetër do t'jemi të gatshëm për full buy. E shojmë 4 M4-a dhe AVP-a e Gencit përsëri nga i save i Rigon. Rush play nga Bad News Eagles. Nuk kanë të ndalur ekipa jonë. Rigon e Sener. Dysha që po futën në banana tashmë eliminot Alistair. Ndima e Sinopsit erdhi qysh në fillim me një fallen flash. GX kuptohet. Edhe ky pullej nga Greyhound. Baba Carlo në double kill të shpejt. Eliminot Vexajt e Siko. Lias në trejt për Geci. Flatro i vëmendshëm. INS në Sinops. E shojmë 3 minut situata për Bad News Eagles. Papa! What's the money like for Greyhound now? Papa! Nga flatro. Double kill i shpejt. Prej pozitës së pitit.
Ins can kind of buy, I'd say, Më thonë jala pistols with a hero AK. edhe atë Molotov They did a në little bit of qist economic kundër damage in the starit. last round, so the money's a little shaky Pika for BNE, 5. 8-5. Kemi edhe 2 raunde të mbetura në pjesën e parë. Vetëm një scout nga Siko dhe një AK në duart e INS. That'd be fantastic for Greyhound, but worst case scenario, just try to hamstring the last round of the half. Lojë agresive për në banana nga ana e kundërshtarit. Të vëmendshëm janë Senere Rigon. Jo, Going to back away and slow things down yet again. një lojë agresive në këtë round. Një vendim shumë Eastside scout on I mirë Inferno. Always fascinating. nga djem ton. See what can be done. Është në Gjex, ka një tag të kundërshtari Siko. Movement speed the main advantage, but again very hard. I vetëm tashmë Seneri në hold të bananas kurse ekipa kundërshtare po lëshon me një rush play në long. E Flatro I vëmendshëm. Double kill nga Flatro, Alistair në Gjex. Sinopsin anën tjetër, balcony position nga ana e tij, triple kill I Flatros dhe pika e 6 për Bad News Eagles. Ngushtohet tashmë rezultati shikues të nderuar, e shohim. At the end of the day, Na duhet edhe ky round tjetër. E pastaj në T-side mbetet të shihet. they'll have access to everything else they need. Ja do të jetë Devil Walk. Pretty tight half, been a good resurgence from BNE. Me vendimet më të mira. But BNE responding Strategjit më të mira nga I kundërshtarëve Greyhound. Fluturon Genci, ram boost për të. Nuk gjenja Infoji Export në fond, një eliminim ndaj Sikos. Fart play shpejt nga Genci. E shohim 5-4 situata. Sinopsit që do të bëj pik. Ka një info për Alistair, por tërhiqje prapa e Sinopsit. Shma gjithçka në kontrollën e bënes nga Sinopsit Gjex. Things will slow down immediately then as 4 remain for Greyhound. Second mid vazhdon të jetë backside, ka dhe bombën me vete. Bashkëtari I tij Liaz ashtu në hold nga pozita e Ipsit. Make a decision later on, but again, we see a big focus from BNE with 4 players together. Alistair ka një smoke dhe 2 flesha me vete dhe çka po ndodh këtu me Rigon? Tentoj me një push, por ndëshkohet Rigoni. In a 5-on-4, handing back that man. Ndëshkohet Rigon. To even things up. Alistair looking for some information over towards Banana. Going to throw a little bit of utility, which will keep the rotations honest. And Opsy starting to Leaz dhe backside. As më shumë afër palasit. E Gjex. Nuk e ka vëmendjen aty apo jo. Ne kemi një flash. Është një fake flash. INS I vetëm një fake, nga INS. Sinopsi në trade për Senerin. Gjex aty. E vështirë ishte kjo për Gencin. Çfarë play prej ekipës kundërshtare Greyhound, shikues të nderuar. E pam si ndahet ekipa kundërshtare 2 nga 2. Look at this wrap through carpets from Liaz though. He's going to have a cheeky little position. They'll have the sound cues. Një me 2 situata për siqen. A do të kemi një clutch. Liaz 9 rounds at halftime for Greyhound, a great response after being missing. Eliminon Sinopsin, Harry Potteri joni dashur. Përfundon pra pjesa e parë, shikues të nderuar. Do të rikthehemi shumë shpejt brenda 2 minutave në pjesën e dytë. Well then, Greyhound fighting on Inferno, currently in the lead as we move to the second pistol of the second map. Again, the game really started on this one. Question is, will it go all the way to a third and deciding one? Picking up the pistol would certainly be good. Let's see if they can take momentum into the beginning. T-side është më Bad News Eagles. 4 Glocka dhe P250 për Rigonin. E shohim triple setup në B-side nga Greyhound,
dual beretas. First box position Siko. Excite shumë ofër ti për blokim me atë smoke. Është Seneri. Hapë lojën paka shumë për ekipën ton. Po e shojmë një moment jo të mirë. Nuk kam fare info ndaj kundërshtarit Alistair. Dysha sinopse Sener. Është më sinopsi që ndodhet shumë afër Alistair. Eliminohet Sinqia nga kundërshtari. E po rikthehet prapa Bad News Eagles, një vendim shumë i mençur ky. Alistair rikonon në tjetën Holta Bananas. Vetëm një eliminim në backside. 3-3. Ky aksion. Shadow position nga Flatros. Far play Flatros. Latrojon kërkon një eliminim. Vetëm një dink në kokën e INS. Të paktën kemi një damage të madh prej Flatros. GX dhe Sener 2-2. INS që po afrohet në pozitën e longut. Eliminohet Seneri. GX me një tentim. E shohim Gence shumë bukur në eliminim të Sikos Gence. INS me fake diffuse. GX në vetë besueshme. Në vetëm 20 HP INS. 10-6 humbët pistol round. Me njerë vazhdoj me full buy. 2 Galila, 2 Eke janë një scout për sinopsin. Rigon me loj të shpejt në drejtim të top midit. Vazhdon Rigon të afrohet në këtë pozit. Alistair në short. E shojmë, Rigon. Vetëm një info Alistair. Backside me një tentim, në low HP aty. Nuk ka se si të shpotoj kundërshtari backside. Alistair në eliminim të Rigonit. Lions në anën tjetër GX me këtë trade, por janë në low HP dysha jonë sinopse GX. Bomb hasn't been spotted recently. Synopsis on 25 HP and a scout. That's going to be very awkward indeed, especially with the likes of Leaz waiting for him. Leaz në hold të pitit, eliminot sinopsin nga Leaz. But what a great angle he's got. Bomb's been lost now. GX might be in trouble as well. Net is closing. GX me një tentim ndaj kundërshtarit Leaz. E tashmë që përfundon edhe këra. 11-6 i kusë të ndëruar. And look at the moves. Leaz, a bit of a KZ champion, setting a couple of records, almost hits the hops to be able to hit the E button on that AK. Endes po mujë me ukfil nga I-Clash me USB. Good enough movement in CSGO to actually pick up a gun in that situation. He almost does it. Që s'ka në duar tona, por këto i ka dhe CSGO-ja. Bad news Eagles. Shpresojmë për një rikthim. I'm going to invest in the Eagles here, try to keep the economy honest, and even Synopsy down to 1k. Nga ana e bënes. As well as Regon. Synopsy tashmë me një one tap. Eliminot kundërshtari Alistair. Backside. Në afërsi të midit. Largohet kundërshtari. Dhe në vendima e letarit të shortit është Leaz. Por që po ndëgjohen tashmë edhe komentatorët. Bad News Eagles. Nga një shkepje të headshotave. Mbledhet ekipa jo në short. Leaz në Colzera position. Eliminot edhe ky pashtu. INS me vetëm një trade. 3-2 situata. A du të kemi një rikthim apo jo? Presim edhe ndihmën e Sikos nga INS. Një MP9 dhe një Galil në këtë play. Apo në këtë round që po zhvillohet tashmë. GX me një tentim. Nuk arrin të gjejë një headshot. INS për te smokut. Eliminon Getsin. Flatro me një M4 pick. Eliminot edhe Flatro. Iko në eliminim të Flatros. Nuk ka info për Sinqen. Kërkohet sinopsin nga Siko. Sinopsi aty një tentim në INS. Sinopsi nuk ka kove. Humbët roundin nga Bad News Eagles. Humbët roundin nga Bad News Eagles. Definitivisht ajo shpreja jon Allah ki për djemt. Oh, nerves of steel there for Siko in a heart-stopping Allah ki për djemt asgjë më shumë. Full buy të gatshëm por një tjetër luftë të madhe Bad News Eagles. Vazhdojmë edhe me AVP në Getsit. They're on the verge of reset here. That could be BNE getting it back into this game. They're contesting here over towards Banana, Molly towards main. One player in apps, BNE just slowly working the map.
Triple setup. Trading out Në pozitën e utility. shortit nga Greyhound, e tashmë dhe vjen kontrolla e bananas. Kemi 4 lojtar të ekipës sonë, por që po vjen një damage I madh në drejtim të tyre. INS tashmë në eliminim të Rigonit. Another nade. Tjetër nade nga Siko. E shohim flatrën në afërsi të shortit, apo bojlerit më falni. A ka me pas info se nere për kundërshtarin Siko. Eliminohet qaza nga kjo lojtar. E shohim flatro me një tentim tek kundërshtari backside por Leazi vëmendshëm. 4-2 kjo situatë. Ende gjallë lojtari I bës Siko. Sinopsi, një tentim nga ana e tij, vazhdon Sinqajon. Eliminohet edhe ky pashtu. Ka mbeti vetëm GX. Leaz në pozitën e Meksikës tashmë me këtë push prej second midit, pika 13 nga ekipa kundërshtare Greyhound. Passed the test with flying colours, and Siko and Inns having a phenomenal game right now. They've won multiple XVXs, converting the 2-on-2, converting the 2-on-3. Na duhet pra një tactical pause tjetër, është e treta rrodhasi nga Devil Devil Walk. They do not want to go out of DreamHack Melbourne here. Por nuk kemi si më herët në infernon ton të dashur. Kemi pas një tjetër BNE, nuk e di se çka po ndodh. Por mos ta harrojmë. E pat edhe jo. They do have enough cash to be able to buy. I think one player had 7k, so an AWP is definitely an option. And if they do invest here, they might have to go a little lighter on the utility or go down to villas, because multiple players had 4.3 or 4.5k. Dojmë raundin tjetër. Është një rezultat I fail. Asnjë round I fituar ende në T-side nga ekipa jonë. GX Rigon Sener në second mid. Banana Sinopsi. Going to immediately try to start trading utility over towards bracket side early on. Një treni. Sinopsi works banana. Strategji e Devilit tashmë. Sot kontrolla e midit nga ekipa. Siko me change position. Vazhdon të bëhet hajt aty Siko e në fund eliminohet nga Seneri në mënyrë shumë të mirë. Hapim lojën për në lën këtu ekipa jonë të reshje prapa tashmë edhe e INS-it. Në City position vazhdon tjetë kundërshtari Rigoni vëmendshëm. Eliminohet kundërshtari INS. Alistair në sinopsin, backside në flatron. Gjithçka e barabart. A do të vazhdojmë për në side apo jo mbetet të shihet. Janë duke bërë hold aty GX e Sener. Vetëm hold ekipa jonë. Një flash nga Alistair. E ka kuptuar këtë play tashmë kundërshtari jonë Alistair. 30 seconds, Regon's been so patient, has a look towards the other side of A, sees nothing, and Seneri starts to activate now. Arrita front në pozitën e Citis, një tentim nga ana e qasës. Alistair Matnejt, eliminon Rigonin. Seneri me një trejt, Seneri me një tentim tjetër por se. Greyhound cannot be stopped on Inferno. Eliminohet tashmë dhe qaza pika 14 nga Greyhound. Converted with ease there from Greyhound. Insanity. Both Inns and Siko putting most of the work together up until that point, and then the rest of the boys step up together. Vetëm 2 raunde larg. There is no weak links on this CT side for Greyhound. Greyhound drejt fitores në Inferno. Hold All nga Bad News Eagles. Missed that economic reset window. Nëse arrim e këtë map, do t'jemi në Ancient. Ashtu një map shumë I mirë prej kundërshtarëve. Rush play për në AEPS, ishte Seneri në entry. E gjem vdekje nga kundërshtari Alistair. Në Leaz të bëj hold në short, por Sinopsi nuk e ngut fare kundërshtarin. E në fond e gjen eliminimin ndaj Alistair. Leaz vjen me këtë info. I hub topi Leazit, aty është Dostiot në mid, mos u tot. Flatro Sinops në low HP, eliminohet të Rikon tashmë, kanë gec në pit ekipa jonë. INS në flatron. 4-2 situata. INS që nuk ka të ndalur, 15-6. Me point, pika më falni e barazimit nga Greyhound. Vetëm një pik lartë tashmë.
can see GXX getting ready to take that duel onto ins, but with the flash from Vexite. Australia në mapën Inferno. Nuk kemi ndonjë AVP buy prej Jax. Do të vazhdoj me 5 EKA. Last chance saloon for Bad News Eagles on Inferno. They need 9 Është për një rikthim apo jo, Alistair me një tentim. An tjetër double push nga backside dhe INS. Opse aty me kundërpërgjigje. Një play shumë i mirë nga Sisja. Është dënë Siko të rishet prapa. Sinopsi në mënyrë të shpejt kontrollon bananën tashmë në side. Sinopsi kërkon edhe triple killin. Ndalën nga Siko. Siko në double kill. Jax në trade për ta. 3-2 situata. E shojmë Alistair në pozitën e ruisit e në City që gjindet Leas. Eliminim ndaj Gencit. 2-2. Kanë gjesë në force box aty senere. Alistair i vëmenshëm edhe për qazën. Vonohet pak sa flatro. Full diffuse nga Leas. E që tashmë përfundon që s'ka shikos të ndruar GG 16-6. Rikthej në Inferno ekipa e Ali Musteqës dhe Harry Potterit në fund atje. Do të kemi një pauzë, pra si që pa më dhe më herët 10 minuta apo ndoshta edhe më herët. E do t'jemi live në mapën e tretë Ancient Decider Map. Por që mos të harrojmë, është njëna prej mapave më të mira nga ekipa kundërshtare GRAYHOUND. Shpresojmë që të rikthehet edhe BNE-ja, sepse definitivisht ky turner na duhet shikues të nderuar. Ju falenderoj edhe një herë gjithë dhe rrini me ne, mos u largoni. Absolute composure and exactly what GRAYHOUND didn't show in the first map. They stayed calm. The aggression was still utterly relentless throughout the entire game, but this time the defaults were clean, they're on the same page, and I am just stunned by how calm they looked, given how that first map went earlier on. The reset there, I mean, maybe a coach not, maybe all the calm, cool, collected nature they have is on these 5 that are here in the server. It certainly helps when you get off to a hot start. It certainly helps when you contain some of those early rounds as well. And I mean, it certainly helps when one guy was popping off. I'm talking about Sicko, man. That dude was unreal. Yeah, especially on T side, he was very self-sufficient. He was really able to cause a lot of problems over towards BNE. They didn't have a good read on him. He's able to play kind of these lurking positions, which makes things very uncomfortable, but at the same time can change his tempo, can get a little bit quicker. I think he had a really solid performance, all things considered. Mos harroni pra me bo follow edhe faqet tona zyrtare në Facebook Bad News Eagles, në Instagram po ashtu, në Twitter, në kanalin tim zyrtar YouTube. Gjitha lojt e djemve, për ata që s'kan mundësi me i përcjell live, mundeni me i gjetë tek chaneli i Gjocit në YouTube. E po ashtu edhe tek kanali i Bad News Eagles. Në rrjetet sociale që i kemi, sidomos në Facebook, që çdo video do të postohet me njëre pas përfundimit të ndeshjeve. Faleminderit edhe një herë, respekt e pafund. BNE overpushed the issue. They tried to get aggressive. They always wanted that control. And it was these two guys that held firm. It was super brilliant. And Sicko, not the man we normally talk about, but this game, utterly rock solid. He really was, and it's a great place to be in if you're the Hounds, having, you know, maybe a player who's not expected to be called on ordinarily, but who's got that experience, who's been a piece of this team for a long time, step up, be that backbone for the team, to give that energy back in, to will them back into the series. You can tell as well he's a mature player, right? He's level-headed. He knows kind of what the situation was like. Off the back of Mirage, we needed a complete reset. We needed this side to come out as a kind of a refreshed unit in towards Inferno, and they did exactly that. And I think Sicko was a large part of it. It was the two slightly more experienced players in terms of age, maybe not in terms of, you know, Counter-Strike. We also know Leas has the international experience, but Sicko, level-headed, he was very calm and collected, and he made BNE get kind of I guess, put under pressure. He really punched them a lot. Yeah, Ends as well. I think they did play a pretty standard game for GRAYHOUND. I'm not sure they had to outmaneuver BNE that much. It's more like just holding off against the onslaught. And this is one of the rounds straight down mid, and Flatro
endless aggression, and it got to this point in the first half where I really thought they were going to turn down the dial, they were going to go more passive, but they did the exact opposite. They got even more aggressive and just said, this is the only way we feel comfortable playing. And this round, it did work. It was scrappy. Scenario as well towards Banana right at the end was getting crazy. This is the round after, so we start off with an app setup. It's just a bit of a trade. That doesn't really matter. The crazy part is we've just seen some players mid, we just seen players in apps, and then these guys decide to fight in towards mid, right into the clutches of the T-side players on Greyhound. It didn't really make sense. It wasn't all cohesive, and that's where this team could fall apart a little bit for BNE, because you can't always just push. There has to be some logical progression here, and it wasn't always full of logic, was that CT side of Inferno. Certainly not, and they might not be bringing the logic, but they are bringing the feel, and while they might not have a coach, it does feel kind of like they've got 1,000 standing behind them. I'm talking about the crowd, of course. We got Conky in that crowd for a check-in. Here we go. Now, of course, the best part about this is that your parents can actually come down since it's down in Melbourne, right? So I've got Mama Inns and Mama Alistair here to sort of give us a little bit of an understanding about what's happened on that map. So, look, how was the vibe after Mirage? Were you guys feeling all right? We're a bit dead, actually. Stress. Yeah, of course. But obviously, Inferno has rocked up as per usual. You're happy with that result? Yeah, awesome. Inns was played really well, so all the guys. And Ali had a real pop-off map that time, so do you think he's going to be able to do the same on Ancient? Absolutely popped right off. Yes! Mate, absolutely. Best part about it. Make sure you guys are down here in Margaret Court Arena as well. We're going to go back to the game, so give it up for Greyhound! And Bad News Eagles are crushing it too, all right? Let's go. Mom energy, undefeated, unmatched. How can the Bad News Eagles hope to withstand when the family's in the crowd, when that energy is on point? And we were hearing the noise all game long, right? They were bringing the energy, they were bringing the fight. They've certainly woken up into this, and now we come to our decider. We come to Ancient. This is where it ends one way or another. Here, as we enter our third map, how are you fellows feeling about the confidence check here? I mean, for me personally, when I came in towards this one, I said if Greyhound are going to win this, they have to do it in 3. We always knew Mirage was going to be, it was going to be one-sided. We didn't expect as much of a blowout, but we knew it was going to be not the greatest map for them coming in. We said it, they're going to do an Ancient. And for me, in my eyes, statistically, it actually looks like a pretty good map for them. I think on paper, there's a world in which they can carry on the confidence from Inferno heading in towards the likes of Ancient, actually potentially even take it 2-1. Yeah, I think Greyhound are much more of a known quantity on this map, 7-map win streak, albeit most of those domestic or at least Asian competition with the RMR. I'm not really sure what to expect from BNE. I haven't seen them play it a lot this year. Last year, it was always a middle ground map. It does suit them on the T side, but I think on the TD side, it's not, especially with mid changes, it's not super well suited to their play style. I don't think you can be relentlessly aggressive on this map. It's a bit like Inferno here to be a bit more calm and calculated. So, Devilwalk can win in this series. Devilwalk is the man that can talk to them between these maps and say, let's readjust this TD side. T side, fine, keep getting aggressive, keep getting up in the face, but CT, more thoughtful, more process, and not so much like they did on Inferno. Oof. Well, I don't know where I'm at in terms of the confidence rating, but let's talk through what might happen here. We've talked about the aggression, we've talked about Devilwalk potentially being a difference maker here for the team, but if you're looking at this from the Bad News Eagles, right, your signature style just got completely stymied on Inferno. How do you change things up? I mean, for me personally, I'm looking at the likes of Synopsy, right? I think he does need to calm these guys down at times, especially on that CT side. You spoke about the relentless aggression. I think for 9 times out of 10, it just plays into BNE, right? They love it. You know, balls to the wall, guns out, fight fire with fire, right? They're always trying to take fights as early as they possibly can. It's not always their greats, though. We do need a little bit of anchoring coming through. I'm looking towards Rigon, right? Can he anchor on towards the side? Can he slow things down a little bit? Can he allow a little bit more space for potentially the likes of a One Flat Show to at least dispose in some way? I think Rigon is the player that individually is going to decide a lot of this game. He plays mid on both sides, and it tends to, at least now with the modern changes, it's such an important position to play in and out of and make good decisions. So, yeah, Rigon's going to be on point. I hope that prep is good, and if he predicts it well, then he can be a massive boom for this team. Looking at the other side, right? Looking at the Hounds. We've checked in with the crowd. We've checked in with the mums. But who's it going to be in the server? Who's going to change things up? You want to take this one first? I mean, for me personally, I would throw out Alistair. I think he bounces well off the crowd. And potentially, of course, with his mum there. That always does help. But Alistair, for me, if he can really find a bit of form, it could be a key factor into some things going well. If he can make GXX feel under pressure, I think mid's going to be really good for them to control.
but it's easier said than done. Potentially Vexai, I need a little bit more out of him. Backside, definitely. On the T side, he defaults towards B. It's the spot where he's going to come under fire. There's going to be definitely going to be a lot of aggression on that B side coming out from being in this game. So I think Vexai, both in terms of the entries and being stable and holding off the aggression, he's got to be perfect. Oh, we'll look to Vexite, we'll look to the young guns, we'll look to all of them to potentially bring it through. Can the Hounds secure a spot in their hometown final here at ESL Challenger Melbourne, or will the Eagles snatch the opportunity away from them? We'll find out. One more map when we come back from this break. Wear your passion. Share your passion. Wherever, whenever. Gaming is a lifestyle. Get your merch at shop.eslgaming.com. One more map for a place in the grand finals. Greyhound exacting revenge on Bad News Eagles after a lightning fast game of Mirage. Through Inferno onto Ancient then to decide who takes the first place in the grand finals here. Absolutely. Keen to see if BNE can turn things around. The momentum firmly with Greyhound at this point, but BNE dangerous as ever. Rikthehemi në Ancient. Make some noise sot dush. Se BNE sonte pe kryn e po nisën për finale. Eliminot INS, hapat të për në pësajtë, Rikon masi gjithmonë, i sakt. Me këtë P250, Ali Mustesja në pozitën e boostit këtu lëshot, Sener për qafe Alin. Kap Ali për qafe mos malshoni. Sinopsi, 1-0 Bad News Eagles. A do të rikthehemi apo jo shikus të ndëruar? Starting fast with that momentum. Straight up on into B. Want to see a competitive game here. We've had two kind of blowouts. Nuk ju kam të ofër me najfar stadiumi. Po e di që mrena zemrës. Jeni tu për tit. E tu lut për fitoren e BNE-s. Vazhdoj me raundin e dytë, Rikon për sëri. Vexite në close range të midit e Harry Potteri në rritje të dioptris. Pro stili full Qorçki eliminon Senerin. E shojmë, është një full buy. Shikus të ndëruar pra nga ekipa kundërshtare Greyhound. Me vetëm një lojtar në pësajt e INS që po shëndron brenda në cave. E shojmë sinopsi, nuk ka fare info për INS sinopsi, rëzik e madhë. Leas për sëri, një one tap nga në ati. Eliminot edhe Flatro. E shojmë, Gjex në trejt për Flatron. Kemi 3 lojtarë në pozitën e Cities, 2 në shorte, 1 në long. Është Rikon dhe Gjex. A do të mbahet ekipa jonë. Një late play nga Vexite që po vjen prapa djemve. Ende në pritje ekipa kundërshtare Greyhound. E shojmë, Rikon, eliminot nga Alistair. Gjex e pa besushme kjo, por
Rikthehet aty ekipa australiane me raundin e dytë. Forced by converted, immediately shifting the momentum back in the favor of Greyhound. Absolutely. Ishte pra lojtari INS, I cili na solli të lashës, sepse pom që nga fillimi i raundit ishte në atë pozicion e lojtari Liaz, që ja tërhoqi edhe vëmendjen sinopsit nga pozita e longut dhe nuk e lejoj fokusoj më shumë në kontrollim të sajtit. With this scenario, Bad News Eagles, Greyhound are looking sharp. They've got a lot of bites. Let's go. Look at the pop off there. They want this bad. Imagine Greyhound. Vazhdojmë raundin e tretë. The atmosphere would be full buy përsëri nga Bad News Eagles. And BNE will make an investment. Vetëm sinopsi në afërsi të mitit. Natro me ekip. Pra 4 lojtar kemi në pozitën e bananas. INS, loj agresive nga ky lojtar. Kërkon gjej një eliminim. Është Liaz. Përsëri në hapje të raundit për ekipën e tij Greyhound. E shohim Liaz nuk ka të ndalur. Nasty on the Deagle, nasty on the AK as well. Atro shumë afër tashmë me Senerin në pozitën e Kevit. Po e shohim INS që ka arritë të bëj pik. Eliminon flatrën në anë tjetër, i gon në Liaz. Kemi një trade nga Seneri. Eliminon tashmë dhe qaza nga INS. E po vazhdon loja për full ekzekutim në offside nga Tyshe Henry Gun Jacks. 2 AK-a në duart e tyre. Alistair në hold prej big boxit. Kuptohet tashmë dhe vendodhja e tij nga Rigon. Është një fake plan prej Gencit. Backside në eliminim për Jacks. Rigon në trade për Alistair. 1 kundër 3, Rigon. Është në rrezik të madh tashmë Rigoni. 20-second mark now. Closing the net our Greyhound. As time passes, he knows it gets tougher and tougher. 10 sekonda, vjen edhe ai push i kundërshtarit Siko. Një tentim për plant nga Rigoni. Rigon me vetëm një eliminim. Mundohet të largohet. E tashmë ka edhe një kill pas kohës nga INS. Kjo do t'ja dopsoj edhe ekonomin pikërisht Rigonit. All of them earned with the kills to his name, doing damage to Greyhound's economy. But outside of that, with no bomb plant for BNE, they are going to have to save. And Rigon even buying a deagle, he's accepted his fate that it's Përsëri Rigon në full buy, sepse nuk ka dhe zgjidhje tjetër Rigon. Janë dy shalljaze backside pra që do e bojnë hold edhe midin. Në anë tjetër Alistair. A player e Siko INS në B-side. E shohim backside me një jump tashmë kërkon një info drejt lojtarëve ton. Rigon një tentim nga ana e tij por që eliminohet në mënyrë të shpejtë nga backside. INS me një pik në Cave. I shpejt nga Genci. E shohim Siko në pozitën e longit aty. Kundërshtari jon Siko e backside që nuk ndalet me një spray të AK-it. Siko me një pik tjetër. Eliminohet tashmë dhe flatro dhe 3-1 rezultati për Greyhound. Përfundon ky raundi 4, jemi në raundin e 5. Ato të kemi një full buy. Shohim se çka ka vendos sinopsi së bashku me djemt. Very well right now. One BNE fan in the crowd. Po pra, kanë vendos që të shkojnë për në full buy, është bërë drop edhe një AK nga sinopsi në Rigonin. Si gjithmonë ai gjelle. Now the real danger begins for Greyhounds. Mbështetjet madhe të lojtarëve. Dhe tashmë Rigon që provon dhe e gjen atë eliminim në Liaz Rigon. Ato kemi një trejt e flatros këtu. Flatro jon kërkon edhe Sikon. Flatro me një tentim eliminohet po ashtu edhe sinopsi nga backside. 3-2 kjo situatë për kundërshtarët Greyhound. Kemi një gap pak a shumë për Senerin, por që tashmë tërheqje prapa e kundërshtarit backside ka arritë të futet në Cave. Vazhdon dysha jon Jax e Sener.
As BNE quietly lojën e tyre Trying to change është më up the të angle of drejtuar për në approach. mid. Thinking about Në hold exploring për middle, Cave janë perhaps, maybe Genci dhe Sener. going through top middle or over towards Donut, but they decide to continue to push the issue over towards Cheetah into Cave. Sicko Ashtu staying intern në active in fund the meanwhile, për goes në and takes B-side. that ramp control. That's a Në huge short position kemi in this back side. 22. Dhe tashmë me këtë push është Siko. How far does he go, Lëshohet though? për side nga kundërshtari Leaving on Sicko back side. alone here. Many Smoke unknowns for në long nga Greyhound. Seneri. That Smoke will be a tjetër për clue. short në Gencin këtu. No eyes on Një mid, flash tjetër, back side, por që moving nuk back ka now. fare info Sicko's për position kundërshtarin will be very Siko. important indeed. E shojmë, a do tjetë i vëmenshëm Seneri. Seneri aty, Very eliminimi wondering bukur. about the rab, Që getting s'ka his barabar, ball 2 down kundër 2, to 18. kuptohet edhe vendodhe e back side. Here comes that spray through the smoke then. That gives Shojmë BNE half the Sener information. GX. Alistair on the Rëqe rotation. prapa, vendim shumë imens Neutral i as Gencit. well. Ka full Incendiary kontrolën e and the smoke. bimenit. It E makes kjo things do really tjetë një difficult info for e Seneri, pastër. depending on where he throws that Për use shot. Senerin që Bodies towards the ramp kundërshtarët end, po back lëshohen side, to one pra that që të flash dy bang. në short dhe në long. That Blokohet bomb is Cave për continuing to Gencin, tick. back side. There's the choke point. Fake He's gonna defuse cover the gone ramp in ati. the meantime. Seneri Sener making që his do way into the tentoj, smoke. eliminon nga Alistair. It's GX aty, the GX! It's the trade there, it is! An expensive round, a pricey round for Greyhound. 3-2. Rapapapapa! Inches broke. Prinsesha! The rest of Për Greyhound sëri came on fire! That is a lot of pressure put on. 3-2, rikthemi! E shojmë edhe në fillimin e raundit pra ishte Rigona e cili e qetja. E 3 kill pastaj tentimi flatrës për që nuk ja doli dot deri në fund. Por është Interesting little view model. banda jon Bukuroshi. Beautiful. Simpatik i GX. Definitivisht on fucking fire në 1900 loss bonus. turneun e Melbourne-it. Opting to explore this A E tashmë një tjetër strategji e ekzekutim. Leaz. Heavily set up to try and control lane as the A execute comes in. E lëshon fare sajtin, por kemi një eliminim të shpejt nga Leaz. Është backside me një tentim i vëmendshëm Seneri. E shojmë Alistair me këtë off angle prej temple position. A do tjetë bëneja në qendje të bëj hold deri në fund. Për offside apo jo. Sicko's the only man with a kit here for the CTs. Let's see where he is on the X-ray. Shojmë GX shumë bukur në Sikon. Vazhdon GX në në hold për temple. GX në double kill. Sinopsin Alliance. I vetëm tashmë INS. Vendim nga Sinqi aty, disrespekt e kjo duhet. Kjo duhet tashmë shikus të ndëruar. Bashojmë edhe Rigonin. Hini deri në goj Australianit. Njeke në stilin kurban, fresh. Përshëndetje të përsemër të asha blerim. E dim që jetë të flejt. Po shijem të në kismet me 10 kile mish fresh. 3-3 rikthejt për neja, parazohet që s'ka. Tash për do t'jenë ekonomi të dobët, pra full iko. E pa pasin që i vetëm në info. Ndalet sinopsi. GX aty, eliminimi bukur në Sikon. GX, tentim tjetër, është Seneri që hap lojën. Rigon tash me i fomenshëm për këtë pozitë Alistair. Rigon, double kill i shfullës, 4-3. Del në e përsi ekipa jon Bad News Eagles. Mos të harrojmë, kemi qenë edhe ne po ashtu një ekip që ma pa ancient ka qenë në statistik gjithmonë në plus. Sa i përket mapës ancient, shpresojmë që ai momentum që ka pasën të kalumën bëneja, sa i përket kësaj mape, të vazhdoj sonte sidomos na rikthehet fuqia e djemve të vazhdojnë për në finale. Tentim i GX me një boost, ka një shoot në drejtim të kundërshtarit në pozitën e shortit apo logit është Rigonqa. Nuk ka të ndalër tashmë. INS në trejt për Senerin. 4-4 situata. GX që ka rrit futët në deep long position. Ali Musteqa me një tentim. Është veksaj që për nësjel të lashe. Tashmë një situatë jo e mirë shikues të ndëruar. 4-2. Full blind për Gencin. Veksaj, triple kill nga ana e 18 vjeçarit. Talenti i Greyhound. The only thing he's got.
See the peaks there from Shojmë Alistair. backside me një pik, vazhdon Snopsi, tentim tjetër por që dalin nga Liaz dhe përsëri parazim. Do të kemi një derbi të madh. Little bit of an oversight, little bit of a mistake for BNE. Do të jetë A couple of good një rounds. super loj sonte. Leaving the bomb behind on the backside. Shojmë në momentin. Ishte Regan në hapje të bësajtit, por Crispy entry from Regan. backside Without the bomb, they can't set themselves up comfortably in towards that Në post stilin position that they were looking for. premio me Gjocin They kind of flail full around and things W fall apart. Vexite takes nga full pozita e advantage with shortit the 3K. arrin në mënyrë shumë të shpejt të zgjej eliminimet e Regonit dhe Flatrës. Tashmër Sinopsi me një tjetër pozicion ka arrit futët në cave. One way për Vexite, për sëri eliminim në Regonin. 5-4 situata në favor të Greyhound. E shojmë Sinopsi arrit që të dali jashta pozitës së cave-it. Tentim gana e ti të gjej një one tap kill. Full info për sinqën është Vexite, ai cili applying their trade for the moment. Ian's getting tickled in the toes. vazhdon bëj jump në red room Vexite. For the time being, you can see the positions of the A guys, although Alistair is on the rotation to some degree. Shojmë Gensin në hold. Focusing on long A from close to CT Është spawn. INS në close range tashmë, një super jump i Flatrës. Kemi një info tjetër për kundërshtarin. Keep an eye on them. Por janë rikthyer prapa Greyhound. Kemi 3 lojtar nga ana e tyre që po vazhdojnë tashmë me një push prej B-side. Është Senere që ndëshkon INS. Senere në double kill. Vazhdon qoza jon, që s'ka parapart 3 kundër 3. Siko ende në hold, tashmë në long position kundërshtari jon Siko. Kërkon një eliminim ndaj Senerit through the smoke. Trying to stop it. Position lost for Greyhound as the bomb is planted. One flash through and Seneri. Jeks aty në eliminim të kundërshtarit. Një pik i qet nga Genci, por që ja vlen deri në fund. E shojmë 3-2. A do të kemi një rap tjetër të fituar nga BNE apo jo? Latro në P-main, Sener në default, Alia i sakt me këtë wallbang, blokohet tashmë dhe Genci. Vazhdon me një fake jump Jax. Madness happening as Liaz puts a smoke towards the bomb. Defends the ramp, but GXX is here. The diffuse is here as well. The knives around. It's like a chicken shop in London as the diffuse comes through. Kemi një eliminim nga Alistair. Një retake. Ndodhi pra 3 kundër 2. E shoj momentin Alistair. Unbelievable end to such an important round. Inns and Vexite having such a fantastic start to this game almost throw that round in the bin. But the Ale plant situation turned na around, hongsh aty aggression ku in s'duhet. towards middle. Dealt with by Vexite. Vexite. for the time being. BNE unable to trade Tashmë off behind the me utility. tjetër eliminim. What a victory this would be for Greyhound. Again, still far away. Just one round to the good now. Triple kill i But taking Voglushit. care of BNE in that mid Siko position. në support të midit. Testing team. Kërkon edhe eliminimin e Regonit Siko. Gonna play it safe. That allowed Regon to slip away. We've seen so many dirty clutches from BNE throughout this tournament. Still focused on trying to do some more damage. Down to 3. Tjetër damage në Regonin, i vetëm Regon, Still eliminim dangerous. tjetër. In's creeping, but Sicko will finish 6-4 off the job. ky The rezultat. discipline from Greyhound keeps the money good. Greyhound. Survive as they move through. So important. They really didn't have a whole Vazhdojnë lot of me cash built up, lojtarën e but tyre for surviving Vexite. in that round. Absolutely massive for them to try and have a rock solid CT side here. Now a chance for BNE to respond though. Their catch is really not the greatest. Synopsis down to a deagle in this round and they have almost no utility. I'm not sure what they're going to be able to put together. Tjetër prej Sikos. Po tenton ekipa jon që qej vazhdimisht kontrollën e midit. Por kjo po vjen shumë e ma shumë duke u vështirësu edhe për Regonin. Where they got shot from before. Nervous territory. Alistair në hold për B-main. Double kill nga ana kundërshtarit, triple kill Alistair. Quad kill. Nasty work from Greyhound.
give the people what they want. Stylish frags from Alistair. Instant timeout from BNE. Devil Walk desperately trying to reset the mental. They had a window in this game. The clutch and the reset round that followed was where I thought the T-side was going to start to run away with things, but Greyhound have responded excellently. Now their money is rock solid, and BNE are going to have to go back to the drawing board, take a single eco. Just the pistols to be offered into this round. 2 for the price of 1. Meal deal, hunger buster Momenti from pra Alistair. kur Alistair ju kërkoj falje, kena probleme me tastaturën. Ja ka nis Hungry boy, you got me fol vete. That round came with a free drink for Me Alistair. punu vete. Tonat ka pak. Rigon tentim në drejtim të redrumit që eliminohet tashmë nga Liaz. Plenty of highlight reels from Alistair so far, but Liaz again from the pistol. INS. Second round rather with the deagle. Me këtë elimnim dhe sinopsit, e shojmë scenare flatro, shumë bukur qaza. Por kemi vetëm një kill, Liaz. Nuk ka të ndalur. In that mid position, in control of the bomb. Vexite on the way for help as well. Scenery in 1 flat true. All that remains for BNE in round 12. Shojmë kangec në Evan aty, flatro scenere. Feels that way. Tashmë kemi trying to do what damage they can. Një triple peak nga Greyhound. Won't be so much damage. Janë Vexite, Siko dhe Liaz. Lejtarët e midit tashmë. Feels like BNE as Scenere well. që po vazhdon rrugën për në All of the B-side. boys on Mirage across the board were all hitting their Shojmë shots, nothing qazën. but headshots and crisp aim, but as we got deeper and deeper into this series, it feels like that's A do të arrit paktën që të gjejë një save in a little bit. për këtë round Scenere. Going for the save, it seems. Është $2,000 in the pra po bank shojmë for this edhe Kevlar. sniperistin See if he Alistair. chooses to Kundërshtarin re-up ton. with the helmet or just focus on Këtë util. pozitën e shortit. Interested to see how BNE changes things up here. I feel like Sa na duhet një they lojë did get më decent shumë me trades fake. over towards B ramp, denying the aggression and actually putting themselves into a post plant. They had success over Shojmë there. pak shumë They edhe had some stilin success over towards e the A bomb lojës side as në well, ti which side May këto. executes. Sepse jemi 4 Whereas pik in mid, I minus. feel like they've had no success at all. So maybe Kohën either e fundit change e up the kemi pa approach, që taking that mid position, try to make some small adjustments, or Shumicën go back to what was working for them gjitha before. lojnave Haven't seen them really try and bomb it into the A bomb rest of site yet. treshave That's where they që won ka that ndodhur në XCX Mobo post plant Nation. after the GXX clutch. T-side So I'm kind of wondering whether they might try that again. ka më You shumë know vlerë there's dhe going to be duhet one person there most rounds. si themi edhe It's a ne gamble, though. shipet So maybe it's time to gamble. ja mjelim for bad mirë news mirë Eagles. pikt kësaj mape në T-side. Alistair Ooh, Përsëri Alistair says hello me një once eliminim. again, puncturing players around that B bomb site. Shohim sinopsi vetëm në Let's A not side. be looking to Por try është and make a Siko play ai here. cili po vazhdon të bëj hold Slowly clearing the angles, trying to Sinqen identify në drejtim të A mainit where the prej CT single might be. boxit. Palace is not posted up on the A bomb site, then maybe they can find an entry. See the bomb rotating Propati away që po now. vazhdon të afrohet tashmë dhe Rigon. Nico, Alistair nuk very ka të patient ndalur. indeed. Double kill edhe në Very alone Scenere here, tashmë. nobody on donuts. Not Si keep nopsi running over. nuk Now ka he can info raise për the Sikon, është një alarm. trade Looking nga for a second Rigon. one. But that's the opening that BNE were looking for. Only 2 remain, but we know they can clutch Blokot it. donat prej Rigonit, vjen edhe bomba nga GX. Kemi një situatë 4-2 tashmë. GXX making his way through. Rotation coming in as well. A lot of work for BNE to do. Është That's all Vexite. their util gone. Shumë Unless they afër find smoke something it. on the floor. HE towards the bomb planter. Një damage i madhe Now në it's time to drejtim get të to work. Gencit Tags nga through the kundërshtari smoke. on 23 backside. HP for GXX. Vjen ndihma e And now INS, he's i alone. vetëm 1 GX, versus 4. He eliminim needs a tjetër. miracle, Prapa and he prej won't get it. What he will get is Liaz. once again. Dhe pika e 9 Alistair getting warmed up. nga Didn't do ekipa excellent kundërshtare work Greyhound. over at the RMR was one of Greyhound's more convincing wins qualifying for the major. And it seems like after that slip up on Mirage, they've started to bring that same form into this game. Alistair in particular doing what he does best, mixing up his positioning, mixing up the timing with which he chooses to aggress. Finds that man advantage over towards lane. And again, Ndryshon I pozitat can't me help but bashkëtarët e mention tij. it,
E mban BNE still kind of running this Solo. slower standard default and getting picked apart is just not pozitën e working. Kevit me atë AVP. 3-1-1 has just 9-4 tashmë rezultati. Vazhdojmë. This time Synopsy going to go and help Është contest middle. Synopsy që qëndron në smoke të midit e dyshja Vexite dhe Liaz. Si gjithmonë defaulting for BNE. në pikë të midit. Eliminohet Synopsy nga Vexite. Losing the jewels on the T side. This As is me unlike katër them, and we situata said at the tashmë. beginning of the series, it's a chance for Greyhound. Kundërshtarët Greyhound në fejtë të smoke do të bëhet ky play. Është Siko në double kill tjetër. Vexite në Rigonin. Denying BNE all over the map. Double nga këta dy lejtar GX i vetëm. Questions must have to be asked. E vazhdon rrugën për në B-side prej Kevit Genci. This T side from BNE is not working. You can't INS just keep taking these drive no hold prej longot. Eliminohet GX dhe pika e 10. Tashmë për Greyhound. Jemi vetëm një round larg. Përfundimit të pjesës së parë. Tactical pause e dytë për Bad News Eagles. Nështë do të kemi fitore të këtij raundi në vazhdim. Not going to be easy. Last round of the half here on the T side, the money is a bit all over the place. They didn't get a bomb plant. So at best, 3.5k for the majority of this T side squad. Në City side. AKs and light armor, maybe some Galil armor, but the utility is going to be limited. Ancient kohën e fundit, apo së ekipe që kanë arrit me gjithmonë atë plusin sa i përket pikëve në T side se sa në City. 10-4 then. We move into the last round of the Momenti first pra kur half. Siko në fejtë të smokit on arriti Ancient thus far. që gjeja double kill ndaj flatrës e Everybody's firing on Senerit. all cylinders. Everyone's looking sharp. We saw early frustration from BNE in the second round, losing to the pistols. Liaz and the Deagle. Nuk kemi si shka me humb, tashmë full buy, por me 3 galile në ekipa jonë dhe 2 keja të flatrës e Gecit. This should have maybe come. Utilities me vete si gjithmonë Senerit, Synops të gatshëm tashmë për full execute në offside. Është vetëm Liaz. Sikur se erën e kaluar për këtë hold të offside-it. Will it keep them alive for the time being? He'll hold on to Donut. 3 plays in CT for Greyhound then. Vazhdon një spray flatrës shumë bukur në drejtim të Cities, që arrin të gjeja damage të kundërtarit Siko. E tashmë Vexite, nuk ka fare info për Rigon. Rigon vazhdonte vetëm në hajt. Rigoni nuk pat fare info për atë triple pick nga kundërshtarët Greyhound dhe pika e 11 për ta. That was a brutal retake for them. They stormed the first half 11-4. Only one team can move through to the finals, and it might just be Greyhound. There's more work to do though after this break. Rikthehemi pra shumë shpejt në pjesën e dytë.
We return for the final half here on Ancient. Is this the run? What do you think, Melbourne? (11-4) for Greyhound. They have a lead. They denied Bad News Eagles on their notorious T side with the AK-47s, and now they need to Rikthehemi pra tashmë në T side. Dy litarë në mid nga Greyhound e tre të tjerë në banana. A do të kemi një play për Donat. Kjo tashmë vetë se po ekzekutohet, por është rigon me një one tap aty te kundërtari jon Siko. Kemi një play për në both side. Ndalet ekipa kundërtare se nere me një tentim. Qaza jon vazhdon me një eliminim në Leaz i vetëm Alistair. Është në pozitën e shortit Alistair. Rigon në ndjekja për ta. Vazhdon Rigon shumë bukur. Fitohet për sëri raundi i parë nga Bad News Eagles. Finds a 3K in the pistol. That's going to get a jump start for BNE in the second half. They needed that so desperately. Fitohet raundi i parë. E po se ishin të përgatitur në mënyrë shumë të mirë. Djemt nga pozitat e Donat, e sidomos edhe në hold të bës, ku e po me dhe sënirin, që ishte i pozicionuar në mënyrë e në timing të duhur. Super play pra nga BNE-ja jonë. Ashtë do me raundin e dytë, half buy nga Greyhound. No force buy from Greyhound. They want to get started early. They want to run. Një play për në main, është Rigon me vetëm një eliminim. Siko që e hapë lojën për në outside, e shojmë si nopsi. Bëhet plant edhe bomba tashmë nga kundërtarët Greyhound, si që ajon në një triple kill të shpejt, është backside. Që po e vazhdon lojën për në Donate, ndale tashmë edhe ky nga Flatro. 11-6 rezultati. Greyhound ball almost nothing in that round. Sinopsi was having none of that though. Just literally sprinting by himself straight through the A bomb site and deleting T side players right and left. Shkoa për full buy nga kundërshtarët. Shie tashmë kjo ka një window smoke. Me një ershëm prej kundërshtarëve Greyhound e Siko që po tenton futet në mid, apo jo, kemi një loj për në A-main. Kuptohet tashmë vendodhja e Rigonit, nuk ka info për Leaz Rigon. Hapët offside nga kundërshtarët Greyhound. Rikthejem prapa një loj shumë e qetë nga ona e tyre. Tashmë edhe backside në hold të bananas për ndonjë push të djemve. And Leaz has put a lurk smoke in, but as timing go i mirë për Rigonin. BNE will start to wonder. They're not over-rotating. They're going to head back towards the B bomb site. Greyhound now maybe looking for momentin e pikit where there is no one. In fact, they've gone so far. Inside main Rigon. Abandoned the A bomb site. Se ishin kundërshtarët të fokusuar The heat map is here in mid. Bashkë në atë pozicion të Rigonit. Afrohen për në Donat. Siko, INS, Alistair. Reshje prapa e tyre, të zhvillohet një B-execute prej kundërshtarëve Greyhound. Është sinopsi në hold të Kevit. How long can they hold these spots for though? They have no eyes on nothing in red room at all. Po shëndron në atë pozicion Leaz me një super late game. Apo është vetëm një fake. Është vetëm një fake. Vazhdoj me ekzekutimin për në bësajt. Flatro jon. Flatro që mbane ndë gjallë ekipën. Eliminohet Siko nga Flatro. Tentim nga INS. Eliminim tjetër të Sinopsi. Flatro në double kill. Senere jon. Ndohet atë qazat të gjej një kill. Është vetëm gjeksh. Një kundër dy situata tashme. INS dhe Leaz. Nuk ka info për Leaz Genci dhe 12-6 nga kundërshtarët Greyhound. Immediate reset on Bad News Eagles. Greyhound continuing to roll through with the momentum. Keeping on top of e vështirë të mbahet. Nga njerë me një lojtar më pak. Ma pa enshët në City Side.
Vazhdojmë me ndonjë hold by, është një forcë, po e shohim GX tashmë në bajt të AVP-s, Sinops në M4, MP9 nga Flatro dhe 2 pistoleta Rigon Sener. Alistair tenton Flatro që e ndalet të Flatro jo në double kill. Rikthehet tashmë dhe Flatro. GX me një kill tjetër tek INS. Kundër përgjigje shpejt nga Bad News Eagle. Si ko dhe Lias dyshja që po vazhdojnë play-n e tyre në mid. E shojmë Gencin, mis shot këtu. Shpoton kundërshtari unë Siko. është done GX. Double kill edhe nga Gencin në këtë round. Lias i vetëm. Vetëm një hold gone e ti, asë gjë më shumë. Kanë Gec në pozitën e donat kundërshtari Lias. Dyshja GX e Flatro në afërsi të red rumit e në fund. Erik Gonsi gjithmonë me këto one tape-at e ti. Pika 7 për Bad News Eagles. O shihet që ka ende shpres, si kusë të ndruar, ka ende shpres që të vazhdojmë deri në fund e mos të dorëzohemi. Super Flatro. GX me këtë flick shot, po ashtu edhe flicki tjetër në kokën e Sikos. Rigon në eliminim të fundit. Well fucking played Bad News Eagles. Tashmë në eco round janë Greyhound. No force buyback from Greyhound. Lias only with the P250 on this occasion. Been a dab hand. Dyrt e bus. That's in Siko's hands on this occasion. Plenty of Glocks in tow. Still dangerous though, of course. Vetëm në pritje janë Greyhound. E në fund do të lëshon me këto double flashes, por në bus side. Është Seneri që blokon B-mainin. Sener. Një spray nga në e ti, vetëm një eliminim. Rigon në trade për INS. Flatro shumë bukur me këtë pozicion. Kemi një plantim të bombës për sëri nga Greyhound. Pika 8 për Bad News Eagles. Një mundësi tjetër që vazhdojnë me një ekonomi shumë më të mirë Greyhound. Dhe shojmë se atët kemi një double levizje prej ekipës sonë. Po mendoj në një double push. Apo do të vazhdoj me loj pasive, me loj të qetë, e vetëm jemi në hold me Gencin në avë, po dvekja Flatro Rigon dhe Sinops e Sener. Vazhdojnë me një default play Greyhound, të lytar në mid, Lias në A-main, e tash po Sinops me këtë super kill ndaj Sikos. Kemi një plus në anën tonë që po vjen shikos të ndëruar. Tentim nga Seneri. Ishte shumë afër për atë kill ndaj kundërshtarit backside Sener. Ambeti vetëm Flatro tashmë në pozitën e Kevit, vjen prapa edhe Sinopsi. And in this 4-on-4, Greyhound cutting all noise. BNE right now with a deep info line towards middle that player in donut, allowing them to not have to rotate the Alistair, extra off the beat. INS dhe Lias. Vetëm në hold ekipa kundërshtare. Backside që po kthehet prapa. Do të kemi një os split që do të ndodh tani shikues të nderuar nga ekipa kundërshtare Greyhound. Molotov në minipit nga INS. Bëhet clear ky pozicion. Alistair që po lëshohet me EVP në me dhe 3 shot tjetër në main. Në pritje për ta është GX. Temple position Donat Rigon. 35 sekonda. GX është dhënë ende në mbajtje të kësaj pozite Genci. GX dhe Rigon me nga në eliminim. 4-2 kjo situatë, backside. Double kill nga Voklushi. Një push i shpejt në pani hop nga Sinopsi. A do t'jetë Flatro në këtë klaq fitimtar apo jo? Çfarë timing për Flatron.
One Flash is going to have to dig deep to find some kills there. Çfarë timing për flatron All ton. the way in to find him, but he'll be punctured. They turn it around, Greyhound, to get a second round in the second half. 13 me 8 shikues të ndëruar. Quick multi-frag from Vexite comes out. Absolutely Ishim nowhere. 4 kundër 2. Edhe kjo ndodhi sonte. In his hometown right now, denies the aggression at the start of the round. Vexite. And this double in the mid-round was so impactful. He's got a few multi-frags in this game, I feel like. Ai cili e realizoi a double kill nga ana e Amenit. On Vertigo earlier on in the tournament was absolutely insanity. Always a bit of a highlight machine. Kemi një plus. On the util this time, still able to pick out the AWPs and Është një full buy përsëri, ekonomi e mirë nga Bad News Eagles. Greyhound sizing up this Se la AVP-ja e GX. in any control of lane or cheetah. Tashmë një loj krejtësisht ndryshe nga Greyhound. 3 lojtarë në afërsi të midit apo 4 janë në fakt. Është bomba që po e merr me vete Alistair. Split për në A përsëri. Smokes to top middle and donut with the Molotov. Lëshon për në met tashmë Greyhound. 3 lojtarë jashtë midit. Sinopsi që po vazhdon të mbaj pozitin e donut. Now pressure on Synopsy and Donut. Shumë bukur Synopsy, vazhdon me në eliminim, si që ajon, double kill nga Synopsy. Mbat ende Bad News Eagles, Leaz dhe Alistair që po lëshojnë molotovat e tëre në drejtim të Temple dhe në offside. Synopsy me një tjetër eliminim, triple kill nga Carlo, e shojmë. Synopsy vazhdon ende kërkon një eliminim tjetër, Vexite tenton nga pozita e Donut, Alistair në rigon. 1 kundër 2, Alistair. That's half the info for him. He knows where GXX is. Last seen exiting. Senere vazhdon bëj pik. 1-1 situata për Gensin. He might find a bomb plot here. 20 seconds. Does GXX have the angle? Off it comes. Looking around the boxes. Surely he can cluster. I can't believe it. Alistair again. Take notes. This is Dolan an edhe absolute këto. masterclass of a clutch. Even hopping off the tap when GXX starts running at him to deny that bomb Shumë, plan in the shumë, smoke. Stresum djem po shihet tashmë edhe kjo. Full buy nga Bad News Eagles. Vazhdon në hold të bësajtit Seneri. Double kill shumë i bukur prej Sener. GX e Synopsy, pika e 9. Shpresojmë për një rikthim. Shpresojmë për një rikthim. Lutemi për një rikthim të madh sonte. Kemi pas shumë throw të rundave. Është një shpërqendrim. Nuk e di pse kjo. Taktikal pauza e tretë tashmë për Bad News Eagles. They're well aware of the importance of defending that B rush and starting to get a foothold back into this game. Nduan me një B rush play pra Greyhound, por që unë të shkuan në mënyrë të tmerrshme nga Bad News Eagles. Por që po e shohim një lojë tejet të rrezikshme nga ana e tyre sepse nuk po ndalet ajo loja default dhe loja shumë e qetë pastaj me ato full ekzekutime edhe pse ishim në mbajtje në hold vazhdimisht. What a time for it, huh? Cable's been stolen by a kangaroo. Come on, boys, don't sledge him while he's got the headset off. That's just rude. Unbelievable. You're all meant to be on your best behavior. As dëgjuesit, ja kanë ishme na ikë edhe dëgjuesit. Amazing crowd here in Australia. Është vetëm një stres i madh. Support for the home team. Vetëm një stres i madh që e ka kap ekipën. 9 Kur gjo ma shumë. Ndodhen edhe këto presin për një rikthim pas këtij raundi të fituar në full buy me ato 5-7 Deagle. Hard to pick them as a favorite, but again, it is the perfect time for them to rise to the occasion. They certainly have so far.
but there's still work to be done. Headsets are back on once again, and Greyhound tried to catch Bad News Eagles off guard, but again, the individual skill on these players, it doesn't matter if it's a 5.7 or a rifle, they will deliver. Is the force by. 14 minut. Can they put together with a round like this already starting to make 2 keja në backside të Les, përsëri lojë shpejt. Rashbi nga kundërshtarët. Gjeks në double kill. Backside nuk ka të ndalur kjo njeri. Rigon Alistair tashma. 2-2 situata, vazhdon Backside. Kërkon edhe eliminimin e Gincit. Backside e realizon edhe këtë kill. Frag after frag, his third of the round, leaving Regon in the clutch. The smoke is up, the AKs are out, and match point is around the corner. Një kundër 2 Regon. 50 HP. INS dhe Backside në pozitën e shortit. Knows it might be a crossfire, it might be a bait setup. Where are these T's hiding? There's the first. Backside with 4. What a hero for Greyhound. Match points for the Aussies. Quad kill nga Backside. One of only 2 hero AKs in that round. The impact that this man has had in this map is just not measurable. Flipping through the smoke is just such cheeky play in the XVX. Not only does he open up the round, but he closes it down himself, putting the team on his back and breaking the money of the CT side here. Tack timeout for BNE, the last one that they have available to them. 31 frags for Backside. So many multi-frag rounds. A diamond for Greyhound. The force buy succeeds. 15-9. 6 match points for a place in the grand finals. Match points pra nga Greyhound. Full buy por me 2 MP9s, një 5.7 dhe 2 M4 Bad News Eagles. And a 5.7 Greyhound. Not interested in the mid control this time. Sending the boys towards the extremities. It's a quick B execute util for them and then a walkout contact. Backside. Fly onto the A side. Në drejtim të Regonit. Double kill shumë i mirë nga Regon. Nuk ka një damage të madh te kundërshtarit Backside. Backside with 25 HP. Money sucks for Greyhound if they lose this one. I vetëm në hold. It's done. Të bësajtit Qaza. BNE and Rare Atom. Cool, that one was going one way. Greyhound have done one better than 14 though. INS që ka rrit futet në pozitën e Kevit. 1 minute Është flatro. Të shko tashmë nga kundërshtari INS. More people lurking though. Needs to keep that vjen me një info që të përgatitën djemë për në offside, kurse në fakt në minimap po shihet krejtësisht diçka tjetër. He's got multiple places to look as Teneri starts to pop out, but he's been denied. E ka info prej publikës pra e pom në momentin kur vërtet edhe publika INS rikthehet prapa por GX e gjenja double apo triple kill dhe pika e 10 për Bad News Eagles. What a sharp 3K on the A4. Put any gun in this man's hand this series and he will deliver the AWP, this time the A4. Massive 3K to keep BNE alive, and exactly as you mentioned, Greyhound again, their money's in shambles, and this time don't have enough cash to put a hero AK in Vexite's hands. They're gonna have to take at least a single save with no bomb plant. Edhe pas raunde. A jemi në gjendje me bu një rikthim apo jo mbetet të shihet Regon. Ashma në heaven. Shohet edhe një smoke. Drejtim tek double doors nga Senere. Full eco janë kundërshtarët Greyhound. Ende në pritje australianët me 3 letar në afërsi të midit dhe dyshën tjetër INS. Greyhound just bleeding out the utility.
Backside. Using this Glock Eco to have a bit of a chat. Është Rigon tashmë shumë afër midit, sinopsi që po qëndron së bashku me të lëshohet në këtë timing midi prej Rigon. Once the big guns come through. Almost just flashes left for BNE. Flashes have been so important though. Flatro me një nade kill. Tashmë vjen edhe me info Flatro për kundërshtarët që lëshohen në drejtim të midit. Rigon është sikon në eliminim të Flatros. Rigon nuk kanë info për kundërshtarin Leaz. Leaz will get something out of it. Played out all that util, took 2 guns I away. ka e një Don't mbëdhjet. know what more you could really expect out of a round like that. What they needed, to be honest, was a bomb plant. Do you buy into this round? I think Greyhound they have says to. yes. Yeah. They can buy at 11, buy at 13, force buy at 14. Yeah. So they've got to stick it to them on this one. Down to Galil's, and somehow Alistair has fashioned himself a glass cannon. So we'll keep an eye on what he's going to do with that. Ardhojmë tashmë me një full buy prej Back on the AWP as well. ekipës kundërshtare. A big win condition for the Bad News Eagles, especially now that some of the rifling core has started to fall a little Janë bit gatshëm quieter për than they një were in Mirage. full execute në A-site. E tashmë kjo kuptohet edhe nga Gjex, po e shohim edhe pozitën e Gencit dëgjohet me një jump apo jo Gjex shumë bukur. Arrin eliminimin ndaj Leaz, por e vështirë të rikthehet prapa në Temple Genci. Është kuptuar tashmë edhe vendodhja e sinopsit që po afrohet dal nga dal në Temple. They've got one more smoke on Sicko. Inns is a far way away. Pozita në big box nga Alistair. Rigon is lurking on the side though. They might not know that. E shohim Flatron në ndihmë për Rigonin e sinopsin. Një tentim nga Alistair. Rigon e Alistair, Flatro aty i vetëm INS. E shohim INS me një Galil. E Seneri tashmë shumë bukur në trade për ta. 15-12. First test of many passed. Yeah, that's not ideal. Sicko has accidentally. Po vjen edhe tactical pauza e parë. He's hit the old F2 key. That's really ekipa kundërshtare. Match point. I'm an over enjoyer. In this situation? Oh, he's okay. Well, this is going to be interesting. Full armor Nova. I like this. We should see this more often. But indeed, this is a little awkward. E kemi pasur që Greyhound nuk janë një ekip. If they plant a bomb, për lojë tejet agresive. They need to plant a bomb. This Nova is going to get the big entries towards B. I can see it now. You reckon? Që kemi arrit me pa prej Major e deri më tash në Melbourne. Yeah? Non-stop janë default playa. Po flasim sa i përket T-side-it. Surely not the ramp though. Surely not the ramp. Yeah, it's going to go inside. inside. Nëse vazhdojnë kështu, besoj BNE ka kuptuar tashmë edhe strategjinë e tyre. E mund të kemi edhe një rikthim shikues të nderuar. Seneri në eliminim për INS. Gjex në pozitën e shortit me AVP. Siko në mosh me dajen apo agjen e Gjocit. Might be time to get a bit concerned now as BNE continue their comeback. There will be no playing on IT. Ishte një shotgun me vete Siko. Unless they plant the bomb. If they plant the bomb, they've got 2 full buys here, Greyhound. 2 attempts to take it in normal time. You got to try and not think about that, but if this comes back to OT, and there's some point in this round where Sicko has a Galil or one less piece of utility and unfortunately can't finish off a kill, we're going to think about that Nova buy. 15-13. As it stands though, another full chance buy for Greyhound nga to close this game. Greyhound. Early round, no real presence in middle outside of one set of utility for BNE. Has Alistair got a jump throw by and bound? I'm not quite sure. He flashes over the top of middle. Siko I cili ka arritë të dalë në mid, po ashtu edhe Leaz. Would be a tashmë në under heaven dyshja e Greyhound. Couple of config issues Po presin ndonjë pikë të sinopsit. Shumë bukur sinopsi, ka një lojë full defansive së bashku me Gencin. Nuk e kanë ndërmend të bëjnë ndonjë pikë. Sinopsi Gjex. Në anë tjetër Rigon në hold për offside. Senere Flatro, cave position dhe long position në B-side. The pacifist approach to the start of this round for both teams. Tjetër po e shohim edhe Greyhound që kanë arritur në shkip në të gjitha pozitat e mapës Greyhound. Molotov to follow.
Maybe baited into this red room situation. BNE have read this so Është well. Leaz Looks so që inviting. do tentoj Does he have enough of an angle? për He doesn't. një play në red room së bashku me Their Sikon. position. Kemi pra dy lojtarë të Greyhound. First. How E this kjo all do t'jetë plays një away. pis Not split too shikus të much ndëruar. today. Në minimap kemi Six rotates if he does. 3 lojtarë në afërsi të bananas. E shohim, eliminohet Sinqja nga Leaz e shumë bukur që se gjen këtë trade, por nuk ka fare info për Sikon. Nuk ka fare info për Sikon Genci. Vazhdon ekzekutimi full në pasajt e shumë bukur aty sënere me një spray. Vazhdon Gjex. Gjex aty, Sikon në rigon. Gjex! Double kill he gets it! Alistair në smoke, nuk ka Genci info. Eliminohet Alia. Siko! Sener në B-side. Trotyll dhe pike 14! The Galil. The headshot, but not the kill. That's exactly what I was thinking. Sicko, after that Vetëm edhe një round! red room, is actually one of the key players in that round. Don't know if anything would have been different though, especially with that 1v2. Ju kërkojmë edhe folje për këtë gjendje të komentimit. Po e pata la vetë se çka ndodhi deri më tash. So who's to know? As it stands though, Se nëse arrim këtë fitore, nuk po guxoj which makes as mu gëzu. That's going to be more players on Galil's. That's going to be more players skipping a couple of key pieces of utility. Going to kind of pigeonhole how you can play this round a little bit. You can't play that slow, drawn out default. Në mahol sonte dikujna një noshe edhe me dal me festu nora 4 mëngjes. Përshëndetje speciale edhe për Kojshit. GXX man in this series has been phenomenal for Bad News. E kanë marrë vesh tashmë edhe këta për BNE, kështu që presim deri në fund se çka po vjen. In this last round of regulation, the Mac 10 will be out. Alistair. As they'll take presence in mid. Vazhdon. Familiar setup from BNE. Ky lojtar në drejtim të red roomit. Alistair will have to be Rigon në hol të smokit. What's he up to here? Alistair. Trigger discipline from Alistair. Në info për Rigonin tashmë. Eliminon Alistair Rigonin. He came from Donut and that's where Alistair will go. Sinopsi këtu shumë bukur e gjen këtë trade. Vazhdojnë me një fast play për në offside ekipa kundërshtare. Por që rikthehem prapa tashmë 3 nga Greyhound. Është INS në pozitën e Heaven që vazhdon bëj hold cave roomin. Found them success in the last round playing a very reserved CT setup all the way back across the map. Just saying to Greyhound, you can have whatever map territory you want. Me një rikthim në mid. What's clean and what's dirty. A do të kemi një B-split. Po pra kjo tashmë vetë se po ekzekutohet nga ekipa kundërshtare. Flatron në Sikon. E shohim. Backside në hold për Gencin. Eliminohet Gjex. 3-3 kjo situatë. Por në offside tashmë do të jetë ky play. Flatro, një gabim i vogël nga Flatro. 25 sekonda. Sinopsi që po e bon offside me Senerin. E ka qetë edhe një kill dhe që s'ka rikëthet. Rikëthet figus të ndëruar 15-15. And there's the release from Bad News Eagles. They were up against it that whole game and they fought. A do të kemi një pushim të shkurt. Bad News Eagles on their feet. Zoti është i madh, e kemi pa edhe më herët pra. Unë dëgjua publika duke jap info. Por kthehet e rikthehet gjithçka. Ndoshta është herët me fol, nuk ka pauzë, jemi direkt live. Nëse foli diçka pa lidhje, bëma një halal. Se në këtë overtime nuk jemi vetvetja sonte. Ready to go toe for toe and GX me një boost. Vazhdon të bëj hold, meni në bus. He will land his shot. Excited Siko. Shumë offer B-menit. Gonna have to make sure that their shoulder peaks and the utility INS on point. They're going to be dropping players in the early to mid round. Vazhdon futet në cave room. Alistair. Limiting the info of Synopsy. Arrit të dal. Working their way towards lane and cheat up. Pozitën e midit. There be a flash.
Dry peak would be painful. Do të kemi një ekzekutim për në B-side. Është zhvillot një lojë nga ana e kundërshtarëve për në B. Tërheqje prapa Gencit. Nuk duhet të tërhiqet Genci. Na duhet Jax në B-side. 45 seconds on the clock and the intentions of Greyhound. Sener dhe Flatro. Lurking towards that cave position though as double push në afërsi të smokit. Çfarë Çfarë angle e mban Seneri këtu lëshohet për në B smoke. Leaz nuk ka fare info për Flatron. Leaz. Flatro aty me një tentim është vetëm Jax që ka gjet një kill tashmë në kundërshtarin Siko. Ja, do të kemi një retake nga Bad News Eagles. Rikon shumë bukur me një nate kill tjetër. 3-3, gjithçka e barabartë. Nisja prapa Leaz. Dhe shohim. Advantage Greyhound. Regon and GX eliminot Sinopsi. Regon on the Desert Eagle. A double GX I vetëm. It's going to be so hard. 1v2, how do you Kërkon piken e Leaz Genci. Eliminot dhe GX nga ky lojtar. Pika e 16 apo pika e parë në overtime nga ekipa kundërshtare Greyhound. Tentimi mirë nga dysha Sener e Flatro, por e ponë si vetëm po presin, vetëm po presin. Shumë e çuditshme. Në sekund, por I kthehen timing. Shpresojmë që vazhdojmë sikur se më herët. Jetë ky rikthimi I madh për Bad News Eagles sonte. E papa çazim tani në double kill. Është Senere ai cili e uplojen shumë lehtë për BNE. Sinops në Alistair. Si kodë Leaz dysha që vazhdojnë bëjnë hold pozitën e midit. GX me një tentim, është një miss shot nga Genci. Vazhdon Siko, do të tentoj ndoshta të kaloj por në pozitën tjetër Donat. Angec në minipet aty Siko, vazhdon tani më në crouch. Kundërshtari jon po futet në red room. Leaz, jiggle pick I menshur, çfarë play Flatros. Ka info për kundërshtarin I cili ka dhe me vete bombën Leaz. 52 seconds is a long time. Siko me një tentim. That's all the opportunity there, really. Maybe heading towards Donut now. GX me hold to amenit, shumë bukur ky play Genci. Është Siko që ka arrit eliminimin e Rigonit. Është I vetëm Oxha jon Siko. Siko që nuk dalet tashmë edhe në killin e Gencit. 16-16. Barazim për sëri. Aggression straight through Cheetah in towards lane. Takes down the last as well. So things go one apiece in the first. Fundit në City tashmë për BNE. Do ta gjejmë edhe një fast play tjetër. Një play agresiv. First two maps were a blowout, but of course the third was destined to be a tight affair in this semi-final. 16-16, Rigon. Një push I shpejt për Omen, Alistair që dëgja Rigonin parë. Por shëndetet Ali Mustesja tani. E lëshota I Molotov nga Rigon, blokot Omen. Avullim. Bad News Eagles are growing with power. If they manage to Por Leaz në sytë e tij. Like as a team they just take another level. Vetëm në hold janë ekipa kundërshtare Greyhound. Shohot një smoke nga Senere. E pa besueshme kjo qyshjemi në overtime. E pa besueshme çka po ndodh sonte. Çka është kjo lojë? Çka ky best of trash? 50 sekonda. Po hym në sekondat e raundit tashmë, Ajenet si vetëm në cave, trajnitor të tjerë në bime, Flatro Sener, double setup në drejtim të ti. 5-3 situata, Bad News Eagles. Kemi Flatro në pozitën e cave-it, eliminon nga Leaz, Sinops! Carlo në double kill tjetër, Sener në sajthe! 17-16 Bad News Eagles. Do të kemi me njerë pjesën e dytë, që po e pret ekipën tonë në T-side. Managed to scrape things into overtime
And now a 2-1 lead in the first overtime. 17-16. Vetëm 2 raunde në ti side dhe jemi në finalin e madhe. This is where Greyhound were tanks in normal time. The CT side is where they found their success. AVP për Gencin dhe vetëm një AVP tek Greyhound Ali Musteshja.com. Super wall. Bega Seneri dhe Rigon e hoplojnë aty. Eliminot Lias tashmë nga Rigon. Vazhdo flatrën në ndjekje për lojtarin e Heaven. Është INS i cili ka rritë dalë në atë pozicion. Tashmë Alistair në pritje për Rigonin. Vetëm edhe një sekund i duhe i Rigonit që gjente edhe killin tjetër Rigon. E pom si që arritit bëj push backside. Në drejtim të smokut ishte Australiani. 4-4, gjithçka e barabart. Po vazhdojmë për në A-main, djemt. A do të kemi një lojtar pak të në mid. Është Sinopsa e cili po vazhdojnë me atë play. E në close range, backside. Voglushi nga Greyhound. 40 seconds left. Backside në half HP shpaton. Jep këtë call për bashkëtarët e ti backside. Por që e kam vendos me bo një play për në B. E kjo ndoshta do të na kushtoj. E shojmë Sinopsi jo një timing i mirë për Sinqen, jo një timing i mirë për Sinopsin apo jo. Siko në pozitën e shortit është Alistair. Siko tashmë Sinopsi aty shumë bukur hoplojen. 4-3 kjo situatë për Bad News Eagles. Vazhdo Sinqa. Ali Musteshja me një tentim, ka vetëm një tag. GX në Alistair. 4-2, GX në killit tjetër INS. Shosa me një pik dhe flatrot i 18-16. Vetëm edhe një rok shikus të ndëruar. Do t'jemi në finalin e madhe apo jo more? Sheren e dekës. Pra aty po badjova, këta jënë qasi popli që nuk mund është mishti me kajt. Apet janë nisin me kesh. Rafsh Lival 8 orë për para krejt botës. Kjo pra është Australia. Badjova ki me ta. Po të mujshim qështu ka dal. Bad News Eagles. Vetëm një round. Larg fitores së madhe, pastaj jemi në finale. Përsëri me vetëm një AVP Greyhound. Lëshon aty molotovat. Në mid nuk kemi asnjë lojtar. Veprim shumë i mençur tashmë edhe ky call në mid round nga Sinopsi. E shojmë Sinqa. Duke e bo gati mazhin e vërtet për këtë ekzekutim në asajt. Bad News Eagles që po afron dal nga dal. Pra parigonit Sener. Pra dy lojtarët që do të futen. E Baba Karlo po bjen shi atje në asajt. Lëshot bëneja. Liaz i vetëm. A vullim për Liazin. A vullim. A poshe Liaz. Ku po ndodhësh bukur o shion. Mith shot Ali Musteshja drillë dora. Sinopsa INS Fallatro dhe GX Rigon. Sikot fola nipave mesave. Për shëndetu në 18-16 Bad News Eagles. Kjo është krenaria ju shikus të ndëruar. Kjo është krenaria jonë. Kotër mëngjes, vetë sos ta kanë thirrë dhe këforin këjshit. Nuk po muj ma shumë. Në bëni halal. Nesër në finale.
Gjyna se s'kena shqiptar atje. Me leznaj fishek zjarë direkt live brenda në stadium. Respekt pa fund edhe për këtë popull. Por që Bad News Eagles si gjithmonë në momentin e dur pa prit e pa kujtu. Mos harroni 15 me 8. Ali Musteshja tu shit me dur hera nej her këndej. Ali na bon halal në te vlau jon. Nice try. Kjo është pra BNE që s'do të harrohet kur në jetë ekipa jon pesja më e mirë që ka pas ndonjëherë populli shqiptar. Ju falenderit shumë për suportin e madh, për donate, subscribe, për gjitha. Ju kisha lut ti bëni follow rrjetet sociale të BNE-s, pra faqen zyrtare në Twitter, kanalin e Gjocit në YouTube. Për gjitha ata që s'kan mundësi me na ndjek live, i keni lojt të postuara pra pas përfundimit të tëre direkt prej Twitchit taze në YouTube, o ashtu edhe në Instagram, rrjete u bo bërlogaj. Kemi edhe faqen tjetër në Facebook, e cila nuk po ndalët, duke postu non-stop edhe highlights pra të ekipës son. Follow faqet tona zyrtare. Ju falimderit edhe njerë shumë. Mos harroni, e kemi edhe Clash Gjigin që ka me na jap mundësin për një free case battle. Për gjitha ta maraklit, mundeni me nejt edhe pak me Gjocin. Ose qysh dëni nda që rrini krejtë se nesër e dil është nuk keni ku me shku, Bajrami u kry, musafir s'ka, shtrit, zgate, jërganin sot munësh. A ka na intervist. Hajde ti hunksha faqet e rumullakta o të pion I basketbollit, a I ping-ponget, a shka mi thun, se simpatik koka. Please first give it up for Greyhound. They fought super hard, but I'm also proud of you all because one thing that is true to stay